Ligjvënës se demokratë ju kërkuan llogari njerëzve të drejtësisë për dosjet e nxehta. Gazmend Bardhi pyeti kreun e SPAK nëse kishte marrë mesazhe nga Rama për të pushuar çështjen e Librakës. Altin Dumani u shpreh se me kryeministrin ka vetëm marrëdhënie institucionale, ndërsa konfirmoi se hetimet për Librakën bijojnë. Sa i përket hetimeve për incineratorin e Tiranës, Dumani tha se është një çështje komplekse dhe në nivel të krimit intelektual. Ndër të tjerë ndëtarë do të ndiqni. Nuk u betua dot si kryebashkiak i Himarës, por arriti ta marrë lejen nga burgu për të betuar si eurodeputet në Parlamentin Evropian. Fredi Beleri lajshelin dhe utoi drejt Greqisë ku u prit në një takim nga kryeministri Mitsotakis, ndërsa nesër betohet në Strasburg. Kongresi Amerikan ka nisur hetim lidhur me rolin e shërbimit sekret Amerikan në atentatin e dështuar ndaj Donald Trump. Kongresmenët po mbledhin dokumente dhe dëshmi për ngjarjen, ndërsa Trump rikthehet në publik. Nuk kanë të ndalur sulmet në rripin e Gazës, 141 civil të vrarë në kanjonis. Për banorët e Izraelit, tentativa për eliminimin e liderve të Hamasit është një justifikim për të kryer bastisje dhe vrasje masiva. Përshëndes dashur shikues, do të jemi bashkë për 3 orë në ditarin e mbasdites për të diskutuar për shumë çka, duke nisur nga raportimi i institucioneve të drejtësisë në kuvend, gjithashtu edhe pikërisht për atë çfarë ka qenë edhe në gojën e të gjithëve në të gjithë botën atentatin ndaj Donald Trump, por fillimisht nisim me disa informacione të tjera në raport me fundvitin e shkuar. Në mars, detyrimet e prapambetura të 61 bashkive në vend u zgjeruan me gati 600 milion lekë. Tirana ka nivelin më të lartë të detyrimeve të prapambetura me gati 23% të totalit, ndjekur nga Kavaja, Vora, Durrësi dhe Lezhë. Kjo kryesisht për investimet e kryera por të pashlyera dhe shërbimet e marra por të papaguara. Në vetëm 3 muaj, bashkitë zgjeruan detyrimet e prapambetura për investimet të kryera apo shërbimet të marra me gati 600 milion lekë. Të dhënat nga Ministria Financave tregojnë se nga pak më shumë se 4.8 miliard lekë në fund të dhjetorit të vitit të shkuar, borxhet e 61 njësive të pushtetit vendor në mars arritën në mbi 5.4 miliard lekë. Po pse janë zgjeruar me 12% detyrimet e prapambetura të bashkive dhe si mund të paksohen ato? Mënyra se si orientohen shpenzimet apo kush janë ato shpenzime apo kush janë ato prioritetet komuniteteve, pra bashkia duhet të arritë të lexojë se kush janë nevojat më emergjente të atij komuniteti në mënyrë që t'i adresojë. Shpeshherë kjo nuk ndodh për shumë arsye. Tirana ka nivelin më të lartë të detyrimeve të prapambetura me gati 23% të totalit, por për shkak të financave që zotëron, ky stok nuk është problem për bashkinë e kryeqytetit. Lista pasohet nga bashkitë e vogla e të varfra si Kavaja e Vora. Stok të konsiderueshëm borxhesh kanë edhe Durrësi e Lezhë. Mendoj që më shumë se sa vlera totale e buxhetit është mënyra se si shpenzohen ato dhe ku shkojnë këto para. Ne në vjetëvjeçarin e fundit, po të shikojmë të dhënat, kemi një rritje të qëndrueshme të burimeve financiare në dispozicion të bashkive. Mënyra se si përdoren dhe se si alokohen këto burime ka të bëjë është shumë e rëndësishme, sepse mund përcaktoj në mënyrë të drejtë për drejtë cilësinë e jetesës një komuniteti të caktuar. Të dhënat nga financat tregojnë se pjesa më e madhe e stokut të borxhit që bashkitë kanë akumuluar deri në mars janë shkaktuar nga investimet e kryera por të pashlyera dhe shërbimet e marra por të papaguara. Gjithashtu vendimet gjyqësore, mallrat dhe kostot e mirëmbajtjes prodhuan edhe më shumë detyrime për njësitë e pushtetit vendor. Shoqata shqiptare e pasurive të paluajtshme i kërkon kuvendit të vendosë se çfarë do të bëjë me projektligjin e deputetes socialiste Blerina Gjulameti për rivlerësimin e pronave me 3 nga 15% aktualisht. Përfaqësues të tregut ankohen se shitblerja e pronave veçanërisht në Tiranë ka ngecur dhe nëse kjo vijon sipas tyre, humbjet ekonomike do të jenë të konsiderueshme. Nuk mund të ketë një vendimarrje, nuk mund të ketë një neglizhencë të tillë. As po, as jo, as ndoshta. 2 muaj nga depozitimi i projektligjit të deputetes socialiste Blerina Gjulameti, Shoqata Shqiptare e Pasurive të Paluajtshme i kërkon kuvendit të vendos mbi propozimin për rivlerësimin e pronave në 3 nga 15% aktualisht.
Duhet një vendimare, drafti është depozituar në 15 maj, nëse nuk jam gabim, brenda 30 ditë kove, në 15 qershor duhet të ishe shprehur. Ekzekutivit e parlamenti, a do të merin konsiderat, apo jo? Në pritje të futjes së projekt ligjit në kalendarët e komisioneve parlamentare, përfaqësues të tregut ankohen se shitblerja pronave veçanërisht në Tiranë ka ngecur, e nëse kjo vijon, thon ata, humbjet ekonomike do të jenë të konsiderueshme. Kjo heshtje e zgjatur ka shkaktuar një bumerang i cili mendohet do të ketë efekte domino deri në fund të këtij viti nëse nuk kemi një ndërveprim të shpejtë. Do thotë që nuk do ta vuajë vetëm tregu i rishitjes, por do ta vuajë edhe tregu i pasurive në ndërtim, pasurive palueshme në ndërtim, sepse tregu i rishitjes në një pjesë të mirë të kohëve siguron flukse për apartamentet e reja. Në mesin e muajit maj, deputetja socialiste Berina Gjulameti depozitoi në kuvend projekt ligjin për rivlerësimin e pasurive të palueshme me vetëm 3% deri në 31 qershor 2025. Shoqata shqiptare pasurive të palueshme kërkon ndërkohë që tatimi gjatë shitblerjes së pronave të ulet në vijim. Ne kemi pasur një retorikë dhe një kaos treveçare, që kemi thënë këtë gjë Ministrisë së Financave, që tatimi 15% shtëmbron tregun. Çon në ngurtësim të tregut, ulje të paktën 250-300 milion euro transakcione, mungesë mesatare të 44 milion euro në arkën e shtetit. Pra kjo është kauza jonë treveçare të vazhdojmë përsëritim këtë gjë. Pra duhet të ketë një vullnet për të ndërhyrë në këtë skemë, sepse është totalisht e padrejtë kur e krahason me të gjithë vendet e tjera. Në 13 vitet e fundit janë bërë 5 rivlerësime pronash dhe të gjitha kanë ndodhur përpara zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare apo vendore me tarifa që kanë variuar nga 1% e deri në 3%. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, deklaroi nga kuvendi se kreu i qeverisë Edi Rama i ka dërguar mesazh privat Altin Dumanit dhe i ka kërkuar mbylljen e hetimeve për dosjen Xhibraka. Këtë pohim Bardhi e bëri teksa po pyeste kreun e SPAK Altin Dumanin dhe e shtoi se është dërguar me anë të një funksionari të lartë të drejtësisë. Nga ana tjetër, Dumani mohoi ekzistencën e kësaj porosie dhe theksoi se me çdo zyrtar ka vetëm komunikim institucional. Rezulton, si pas informacioneve që disponon grupi parlamentar i Partisë Demokratike, se Kryeministri Edi Rama, përmes një shtetasi emrin po nuk pa e përmend, por ju dhe unë e dini fort mirë për këtë bëhet fjalë, një funksionar publik në një nga institucionet e pavarura, i ka përcjell drejtuesit SPAK-ut, juve zotë Dumani, një mesazh privat duke kërkuar që çështja Xhibraka e rihapur nga prokuria e posaçme, të mbyllet sa më shpejt jetë e mundur. Duke vlerësuar, dhe këtë e kam bërë sa herë më shdon mundësia, integritetin e drejtuesit të prokurisë posaçme, dhe sigurisht duke mos ju kërkuar ju të komentoni veprimin e kryeministrit, sa ishtë një veprim politike, komentojmë ne të tjerët më mirë se sa ju, unë dua të di, sigurisht që unë e di, po dua ta gjoj prej jush, përgjigjen që ju i keni përcjellë mbrapsh kryeministrit të Shqipërisë mbi këtë çështje dhe s'dyti pas kësaj ndërhyrje të kryeministrit përmes personit të lartë përmendur, a jepni ju garanci që kjo çështje do të hetohet e pandikuar siç ligji e kërkon në mënyrë profesionale dhe të gjithanshme? Lidhur me marrëdhënien kryeministin apo me kryeministin apo çdo titullar institucioni në Republikën e Shqipërisë, qoftë edhe me kuvendet e Republikës së Shqipërisë, marrëdhëniet e mia si drejtues janë vetëm institucionale, kur patjetër institucionet kanë nevojë të bashkëpunojnë, dhe procedurale, kur se ndonjëri prej tyre është e nevojshme të thirrën cilësinë e deklaruesit, cilësinë e personit ndaj cilësisë zhvillohen hetime apo në cilësinë e pandehurit. Nuk marr as nuk përcjell asnjë lloj mesazhi, ushtroj detyrat e mia në përputhje me kushtetutën dhe me dispozitat ligjore. Kjo është marrëdhënia ime që ekziston me të gjithë, pa preshtim. Kreu i SPAK Altin Dumani gjatë raportimit në kuvend është përgjigjur edhe për çështjen e incineratorit të Tiranës. Sipas Dumanit, kjo është një çështje shumë komplekse dhe shumë e vështirë për të zbardhur, pasi është një krim intelektual. Ndërkohë, sa i përket dosjes së ashtu quajtur 5D, kreu i SPAK pohon se hetimet po vijojnë ende. Sa i përket çështjes së mos sekuestrimit të aseteve të kompanisë, Dumani shtoi se prokuroria vepron sipas ligjeve.
un kam bërë qof në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, qof në emër të Partisë Demokratike, dhe këtu do i referohem një çështje që ka sensibilitet lartë, siç është hetimet për inceneratorin e Tiranës. Rezulton që kallëzimi jonë është dorëzuar në vitin 2020 dhe jemi pothuajse në gjysmën e dytë të vitit 2024 dhe ende nuk ka një përfundim qoftë të hetime paraprake për këtë çështje. Re që gjatë vitit 2023 ka patur edhe ecuri dhe çështjet kanë filluar që të evadohen. Tani, hetimi i çështjeve nuk është aq i thjeshtë sa mund të sa prezantohet. Hetimi është i vështirë, sidomos po kur vjen puna tek çështjet me natyrë korruptive, të cilët krimet e natyrës korruptive janë krimet më të vështira për tu hetuar dhe krimet në detyrë, sepse është një krim intelektual dhe intelektuali para se të bëj krimin përpiqet si do fshehe edhe gjurmët e krimit. Kompania 5D për rreth 5 muaj nuk u vënë në sekuestro duke lejuar që të shiste apartamentet në Zotrim. A është bërë tashmë e pamundur sekuestrimin e tyre dhe kthimin e parave të qytetarët shqiptar? Duhet ta dini, ju keni vetëm një përqindje shumë të vogël të informacionit që bëhet me hetimet. Ju dhe gjithë opinioni publik. Por, hetimet janë shumë të gjëra dhe shumë të thella se ajo që thoni ju. Sa i takon sekuestrimit, është bërë sekuestro preventive të gjitha pasurive të 5D-s, por edhe të pasurive të njërit për personave, të dy personave, edhe pasurive jo vetëm të shoqërisë 5D, por edhe të pasurive të personave të cilët janë në hetim. Vlera e tyre shkon rreth 3 milion euro. Nga informacioni që unë kam, nga kuptohet nga grupi i hetimit, se nuk kam informacion tjetër, nuk është shitur asnjë pasuri. Tani, është e thjeshtë ta thuash që faktet janë të qarta, faktet janë të ditura, edhe sekuestroja, jo. Për të sekuestrojë, zoti deputet, për ka procedura, si, e merë 20% aksioneve, merë agjensia administrimit, pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara. Është përgjegjësh për 20% aksioneve që ne kemi konfiskuar, aktiviteti do vazhdoj, por çdo lek që fiton, kjo atë 20% do shkojë tek agjensia, të shteti. Së kështu janë rregullat që kemi pranuar, ligjet që kemi pranuar. Me kërkesë të Këshillit të Ministrave dhe me votat e shumicës në Kuvend, ligji për prodhimin e armëve do të shqyrtohet në procedurë të përshpejtuar. Votimi i projekt ligjit do të bëhet në datën 25 korrik, pavarësisht kundërshtimit të opozitës. Kreu i grupit Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, deklaroi se nuk ka asnjë urgjencë që ky ligj të kalojë me procedurë të përshpejtuar, ndërsa Jorida Tabaku tha se ndryshimet po bëhen pas kërkesës së një operatori. Nga Këshilli i Ministrave, me shkresa me numër protokolli 2819, datë 12/7/2024, në mbështetje të pikës 2 të nenit 83 të kushtetutës, na është kërkuar shqyrtimi me procedurë të përshpejtuar të projekt ligjit për rregullimin e prodhimit, tregtimit, kërkimit dhe zhvillimit të armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Çfarë urgjence ka Këshilli i Ministrave në këtë ligjin për tregtimin e armëve, për ditur edhe ne, sepse zakonisht me procedurë përshpejtuar në fund të sesionit, gjithmonë kalon nga një aferë korruptive e kësaj qeverie. Për para 2 muajsh, i gjithë parlamenti u mblodh dhe ndryshoi ligjin me kërkesë të një ofruesi, që të bënte transportin e këtyre armëve dhe ne të gjithë komisionet brenda ditës u mblodhëm. Ndërkohë që po ky ligj është ndryshuar përpara 6 muajsh. Pyetja jonë legjitime është, çfarë është kaq urgjente për ligjin e armëve që nuk u ndryshua dot? Ka një operator tjetër që e ka kërkuar këtë? Neve vendosim dhe kuvendi, kjo seancë plenare ka diskrecionin të vendosë. Pra qeveria ka diskrecionin ta kërkoj, kryetarja e kuvendit ka diskrecionin ta vendosi kërkesën në rend të ditës, siç bëri drejtuesja e seancës. Ju patët diskrecionin tuaj të flisni 10 minuta, filluat një garë brenda vetes se kush është proceduralisti më i zot dhe tani na mbetet të gjithë neve që ta votojmë. Kështu që e nderuar drejtuesja e seancës, ju lutem vazhdojmë me votimin. Ju lutem koleg, ju ftoj në votim për të mos vijuar me gjëra që nuk u parashikon rregullorja. Ju lutem një folës pro dhe një kundër, nuk parashikohet më tepër, mund ta merrte fjalën. Kush është dakord që të futet procedurë për shpejtuar?
projekt ligji në fjalë? Po, faleminderit kundër. Atëherë më shumë is votash miratohet futja e projekt ligjit për të shqyrtuar në seancë plenare në datën 25/7/2024. Ndërsa seanca parlamentare vijon ku kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor Naureda Llagami ka prezantuar raportin, ndërsa ky është momenti që deputeti Gazmend Bardhi po bën pyetje të tij për të pritur më pas edhe përgjigjet e zonjës Llagami. Për mua objektivi kryesor ishte aksesi i qytetarëve në drejtësi. Pra fakti që ata do duhet merrnin në kohën e duhur drejtësinë nga gjykatat shqiptare. A është përmbushur në vlerësimin tuaj si Këshilli i Lartë Gjyqësor ky objektiv që Kuvendi i Shqipërisë kishte vendosur gjatë miratimit të reformës në drejtësi, pra që qytetarët merrin drejtësi brenda një afati të arsyeshëm, dhe bëj këtë pyetje sepse më rezulton sipas raportit që ju keni paraqitur që janë rreth 138.000 çështje të mbartura dhe që presim prej vitesh zgjidhje nga sistemi i drejtësisë. Konkretisht, i ndarja 26.000 çështje që presin zgjidhje nga gjykata e lartë e Republikës së Shqipërisë. Janë rreth 38.000 qytetarë që presin drejtësi nga gjykatat e apelit të juridiksionit përgjithshëm dhe kanë vite që presin drejtësi për çështjet e tyre. Janë rreth 23.000 çështje që presin drejtësi në gjykatën e apelit administrativ, madje një pjesë prej qytetarëve siç edhe është raportuar për shkak të kohës gjatë që nuk marrin drejtësi shpesh ndrojnë jetë pa marrë vendimin gjyqësor të formës së prerë. Janë rreth 44.000 çështje të mbartura nga gjykata e shkallës parë të juridiksionit të përgjithshëm dhe rreth 7.000 çështje të mbartura nga gjykata e shkallës parë administrative. Pra, a e kemi arritur ne pas 8 viteve që kemi miratuar reformën në drejtësi, atë që kishim si një prej objektivave kryesor, që drejtësia të jepej brenda një afati të arsyeshëm. Sepse për mua është shumë e rëndësishme që një qytetar të marrë zgjidhje për problemin e tij brenda një kohe që bën edhe sens logjik, sepse nëse dikush është shkarkuar nga puna dhe pret 10 vite për të marrë drejtësi për të rikthyer në punë, nëse ai është shkarkuar, humb dhe mbush moshën për pension, pra humb edhe arsyeja për cilën e kanë ngritur këtë çështje. Pyetja e dytë ka të bëjë e përmend dot pak shkollën e magistraturës dhe bashkëpunimin me shkollën e magistraturës, por ndërkohë Këshilli i Lartë Gjyqësor ka dhe anëtar në bordin drejtues të shkollës magistraturës dhe unë dua të di vlerësimin tuaj mbi konkursin e fundit të shkollës magistraturës ku pati jo vetëm problematikat e evidentuara publikisht, por dhe ndryshime të rezultateve të pranimit në mënyrë të herpashershme. Dhe çfarë ka ndodhur, pra sipas informacioneve që ju keni, çfarë ka ndodhur me konkursin e shkollës magistraturës? Dhe së dyti, në vlerësimin tuaj, duke qenë se nga momenti ku po themi ka hyrë në fuqi reforma në drejtësi, ka patur përveç se disa pranime të shtuara në shkollën e magistraturës dhe përplotësuar bëshllëkun e krijuar në sistem, po ka patur edhe emërime të gjyqtarëve të dalë pas reformës në drejtësi. A ka bërë një vlerësim Këshilli i Lartë Gjyqësor mbi cilësinë e prurjeve që janë duke u futur në sistem? Ju a bëj këtë pyetje sepse kemi patur në një raportim në grup pune në Komisionin e Ligjeve Drejtorin e Shkollës së Magistraturës dhe personalisht kam betur i shokuar kur a i ka pranuar apo ka konfirmuar që për shkak të numrit të rritur të pranimeve në shkollën e magistraturës ka shkuar nivelit të pranimi studentve që nuk e kaloi notën 6, pra për nga pikët e pranimeve nga konkursi i shkollës së magistraturës. Dhe për mua kjo është një shqetësim sepse vërtet kemi pastruar, po themi, sistemi me një pjesë merituar të gjyqtarëve që nuk kishin nivelin e duhur profesional, por mund të na ndolli që jemi duke plotësuar me të tjerë gjyqtarë apo prokuror që nuk përmbushin kriterin e profesionalizmit. Dhe për mua do të ishim në pikën zero, sepse s'kemi bërë asgjë, kemi zëvëncuar dikët pa afë me dikët tjetër të pa afë. To ishin dy pyetjet e mia, faleminderit. Nëse
nëse reforma e drejtësisë në fakt e ka realizuar qëllimin për të pasur një shërbim më të mirë për qytetarët. Unë e kam thënë publikisht dhe vazhdoj të them publikisht që reforma ka shtë thella, pa diskutim kanë dhe kostot e veta, sepse të bësh një reform ka shtë thellë ku edhe ju që votuat për këtë reform nuk e prishni që do kishim një humbje ka shtë madhe të kapitalit njërzor në sistemin gjysor, nuk mundet se si ato që i zbatojnë këtë reformat të kenë një parashikueshmërinë kur vetë ideatorët e reformës dhe mënyra se si do vinte, nuk e dinim se si do shkante. Sot ne po flasim që në sistemin gjyqësor duhet kishim 408 gjyqtar dhe kemi aktualisht 243 gjyqtar. Akoma vazhdojmë të kemi 73 pozicionet, ne i quajmë të përkohshme, sepse jemi në pritje që të mbarojmë procedurat e tyre nga KPA-ja, që do të thotë që e gjithë këto komponent dhe element pa diskutim që ndikojnë tek ajo pjesë që ne kemi pritshmërinë që qytetarit i hapim atë shërbim që ai ka miratuar dhe pse jo, ai ka vlerësuar te kjo reformë. Por Këshilli Largjësor në fakt në menaxhimin e burimeve njerëzore ka treguar shumë efektivitet sepse ka ndërmarr goxha hapa në karakter strategjik dhe hapi i fundit që kemi marrë së bashku me partnerët tan, ku i kemi bërë ftesë jo vetëm qeverisë, ministrit drejtësisë, por edhe kuvendit që kemi bashkë në këtë luftë kaq të rëndësishme që është një çështje kombëtare në konceptimin e Këshillit Largjësor që ka të bëjë me backlogun. Ne sot kemi miratuar një strategji për backlogun, ku është një set masash administrative, infrastrukturore, po edhe masash ligjore që kërkojmë të gjithë bashkë. Ashtu siç ishit për reformën në drejtësi, 140 deputet këtu bashkë që keni votuar, po edhe për këtë gjë që është prioritet për shërbimin ndaj qytetarëve, duhet jemi që të gjithë bashkë për të miratuar këto masa në mënyrë që ne t'i garantojmë qytetarit shërbimin e merituar. Kështu që në këtë perspektivë Këshilli është shumë konkret sepse ka miratuar, ja kemi vënë në dispozicion të gjithë autoriteteve përkatëse që duhet marrin këto masa, si ministri i drejtësisë për pjesën e infrastrukturës, ashtu edhe kuvendit për pjesën e ndryshimeve ligjore që ne propozojmë, gjithashtu ka ndërmarr vetë Këshilli Largjësor dhe masa të karakterit administrativ. Jemi mbështetur nga partnerët tan për ekipe që do na ndihmojnë në pjesën e evadimit të çështjeve, për ato gjykata që janë në nevojë. Dhe aktualisht gjykata në nevojë në Republikën e Shqipërisë janë 4 gjykata. Janë dy apelet, që është gjykata e apelit të përgjithshëm, juridiksionit përgjithshëm, është gjykata e apelit administrativ dhe shkalla e parë Tiranë dhe shkalla e parë administrative. Jo se gjykata e lartë nuk është në nevojë, por gjykata e lartë pikërisht për shkak masave që ka marrë Këshilli Largjësor, po të shohim edhe indikatorët e eficiencës që dëshmojnë tregojnë që ka hecur me ritme shumë të mira dhe që shumë shpejt do jemi në një situatë normale. A është problem 138.000 çështje backlogu? Po të shohim në një krahasim që kemi bërë apo ekspertët na kanë propozuar, kemi vende si Serbia që ka pas 2 milion dhe pikërisht për shkak të masave që kanë marrë dhe reagimin që ka bërë kuvendi, qeveria dhe gjykatat kanë arritur që sot mos kenë backlog. E njëjta situatë ka qenë edhe për Kroacinë apo edhe për Slovenin. Pra ajo që ne kërkojmë nga ju dhe unë bëj thirrje me që jam këtu para jush, edhe pse jam në përfundim të mandatit tim, ajo që kërkoj nga të gjithë ju në emër të kuvend, në emër të sistemit gjyqësor, është që të bashkëpunojmë gjithë bashkë për ta kaluar këtë sfidë të vështirë që kemi përpara, që është backlogu, pa e hyrë analizës se kush ishte fajtori i krijimit të këtij backlogu. Sot duhet jemi gjithë bashkë për ta kaluar këtë sfidë. Për sa i përket shkollës, magjistraturës, është vërtet un jam për shkak ligji antare e bordit drejtues të shkollës magjistraturës. Në fakt patëm një shqetësim nga Këshilli Largjësor, patëm le të themi peticion nga kandidatët të cilët kishin aplikuar por që nuk kishin fituar, duke diskutuar çështjen e mos transparencës së anës shkollës. Megjithatë, në mbledhjen e bordit që ne bëm për këtë qëllim, ajo që u konstatua është nga ana shkollës në fakt ishin marrë masat, por ajo që mungoi dhe që Këshilli Largjësor, pasi unë atje propozoj, le të themi, sugjeroj qendrimin e Këshillit si organ kolegjal, i kërkuam që do ishte mirë që ne të ishte më transparent dhe të bënim një rikorrigjim të të njëjtës teze, po në prezencën e të gjithë kandidatëve, duke marrë parasysh pretendimet që ato kishin. Por nga ana shkollës u vlerësuar, sepse drejtori i shkollës është administratori i prodhimit, u vlerësuar që janë marrë të gjithë masat e nevojshme. Për kaluar të pyetjet e tjera,
Pyetjet e deputetëve. Sonja Tabaku ka një ndërhyrje. Po. Zonja kryetare, kam një pyetje. Duke falënderuar zonjën Llagami edhe për bashkëpunimin që kemi pasur në Këshillin Kombëtar të Integrimit. Në fakt, pyetja që zoti Bardhi bëri dhe pyetja që unë kam lidhet me aksesin në drejtësi. Këtu nuk po diskutojmë a është e mirë apo është e keq reforma në drejtësi, se dëgjova thirrjen tuaj që i bë thirrjen 140 deputetëve të bëhemi bashkë për të reduktuar backlogun për të marrë masa. Ju kam dëgjuar këtu përpara 2 viteve kur ju keni mbrojtur hartën gjyqësore. Keni qenë ju ajo që e keni prezantuar. Keni qenë ju ajo që keni dalë për Zot, keni qenë ju ajo që keni treguar avantazhe që do kishte harta gjyqësore. Dhe më lejoni t'ju lexoj raportin e Rulo Floj që besoj ju e keni marrë që publikohet javën e ardhshme, se çfarë thot për hartën gjyqësore. Thot që zbatimi hartës së re gjyqësore, megjithëse është në procese sipër, ka krijuar probleme për aksesin në drejtësi. Thot njëkohësisht që infrastruktura e gjykatave mbetet e dobët. Sigurisht duke drejtuar gishtin tek ajo e apelit që është më problematikja për momentin. Megjithëse pritej që të kishte një rritje të specializimit të eficiencës, duke marrë parasysh edhe impaktin e procesit vetingu, kjo nuk ka ndodhur, thot raporti i ri i Rule of Law. Po ju i dolët për vite, për zot, për para 2 viteve hartë gjyqësore, po ju sot i bëni thirrje parlamentit për të marrë masa që 140 deputet të votojnë çdo reform që është e nevojshme. Unë nuk besoj që dikush nga ne këtu ka kompleksin për të thënë e votoj, nuk e votoj, të gjithë jemi politikan me një karierë të caktuar që i kemi dalë për zot shumë çështjeve. Por çështja që i keni dalë ju për zot, unë besoj që sot është momenti që edhe të raportojmë. Aksesi në drejtësi, mbas miratimit të hartës së re gjyqësore, si është? Çfarë problematika shka harta e re gjyqësore në zbatimin e saj? A ka një plan për zbatimin e hartës së re gjyqësore? Sepse është e vërtet që ka pasur një strategji kur u hartua, ka pasur një analizë, po një plan zbatimi për të nuk u pa asnjëherë. Dhe raporti i ri i Rule of Law, të cilin unë në fakt kisha dëshirë që ta kisha folur sot këtu, po seanca shkoi gjatë, tregon me të vërtetë atë që zoti Metani tha dhe shpjegoi. Drejtësia, tha zoti Metani, është në ditët e saj më të vështira, është në ditët e saj më problematike. Faleminderit. Për të dhënë pyetje, për të dhënë përgjigje pyetjes suaj, që në fakt konstatoj që është pyetja gjithashtu edhe deputetes Zhupa, dhe për të bërë një lojë... Me qënë se kam bërë të një të pyetje, më da bëjë dhe zonja Zhupa pyetjen edhe jep një përgjigje. Pa tjetër, Zonja Zhupa, mund ta bëni pyetjen. Mirë, zonja Llagami, mund vjoni. Harta e re gjyqësore, në fakt, është një reform tjetër që Këshilli i Lartë Gjyqësor ka marrë dhe ishte një nga reformat më të nevojshme për të kaluar në këtë hapin e dytë strategjik që kemi. Nëse përpara miratimit të hartës së re gjyqësore, gjykata në nevojë ishin të gjithë gjykatat në Republikën e Shqipërisë. Sot nuk është kështu. Sot gjykata në nevojë janë gjykatat të cilat janë vetëm 4 gjykata. Këshilli i Lartë Gjyqësor, atëherë në lidhur me Këshilli i Lartë Gjyqësor, ku ka ndërmarr pjesën e hartës gjyqësore, duhet bëjmë një analizë shumë të mirë dhe të kuptojmë kush është thelbi i hartës gjyqësore, i cili nuk ka lidhje me backlogun. E kam thënë publikisht, do vazhdoj ta them publikisht. Harta e re gjyqësore është një mekanizëm që ka të bëjë me eficiencën dhe optimizimin e burimeve njerëzore. Harta nuk bazohet në backlog, që backlogu janë çështjet që flejnë aty dhe që janë krijuar ndër vitet. Harta bazohet në pjesën se sa prurje ka një gjykatë. Dhe duhet ta kuptojmë që sot prurje gjyqësore nuk janë fenomen, janë fenomen në fakt i qyteteve të zhvilluara. Sot ne kemi me statistika, sepse ne monitorojmë pjesën e hartës gjyqësore dhe nuk kemi më strategji. Sot harta gjyqësore është një fakt dhe është e zbatuar 100%. Ashta, jo, nuk është e dështuar dhe nuk në rezulton që t'jetë e dështuar. Ajo që është problematike sot, është fakti që në shumë gjukata, si që është... Po ju lutem mos flisni nga vendi tash, dëgjojmë përgjigjet. Aksesi... Ju lutem mos ndërhyni nga vendi.
aksesi qetësoj, ju lutem, qetësoj, zoti deputet. Sot ndërhyrje që këshilli lartë gjyqësor po bën pas miratimit të hartës së re gjyqësore është masat konkrete në mënyrë të dedikuar për gjykatat në nevojë. Dhe këto masa, po t'i shohim me kujdes, është strategjia e uljes së backlogut, janë masa të cilat kanë lidhje me ato gjykata që sot kanë backlog. Nuk ka sot backlog gjykata e Dibrës dhe nuk ka problematika gjykata e Dibrës, edhe pse është bashkuar me gjykatën e Burrelit. Asnjë ankesë nuk kanë ato gjykata. As gjykatat e tjera nuk kanë probleme. Sot kemi probleme me gjykatën e shkallës parë Tiranë. Pse kemi me probleme me gjykatën? E para kemi të bëjmë me faktin që Tirana ka numrin më të madh të çështjeve. E dyta kemi të bëjmë me faktin që për shkak ndryshimeve ligjore, çështjet janë qëndërzuar shumë në gjykatën e Tiranës kur bëhet fjalë për urdhrat e ekzekutimit. Dhe këto lloj çështje që janë, kemi propozuar dhe ndryshime dhe strategji si t'i adresojmë, gjë që ne i kemi miratuar dhe shpresoj që të kemi mirë kuptimin tuaj në miratimin e këtyre akteve. Strategjia që ne kemi miratuar për herë të parë është një strategji e cila flet me numra konkret. Ne nëse i miratojmë këto masa, ne shkojmë në uljen e backlogut konkretisht duke ja thënë dhe me përqindje. Kjo është parashikueshmëria që mund të bëjë një organ i qeverisjes së sistemit dhe që është përgjegjës për menaxhimin e burimeve njerëzore dhe të çështjeve. Lidhur me, mund të vazhdoni me pyetjen e dytë, se unë për hartën mund të rrij gjithë ditën këtu. Jo, pyetja tjetër e ka zoti Sajmira Sava, po me që nisëm zonjën, me zonjën Zhupa. Me që se keni të njëjtën tipologji, po zonja Zhupa, atëherë pas zoti Asana. Po, faleminderit. Pikërisht përgjigjja juaj në lidhje me hartën gjyqësore në fakt lidhet me një pyetje tjetër, duke qenë se edhe me pyetjen që unë ju kisha parashtruar, duke qenë se në standardet ndërkombëtare të Komisionit Evropian për Vjen tani me të tjera informacione pas lesë, dhënë nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve, Fredi Beleri nga Fieri ka udhëtuar me automjet diplomatik në Rinas për të fluturuar drejt Atinës dhe të martën në Strasburg, ku do të marrë pjesë si deputet grek në konstituimin e Parlamentit Evropian në Strasburg. Beleri do të duhet të kthehet në datën 20 korrik sërish në burgun e Fierit, por duke paralajmëruar vimin e betejës me drejtsinë shqiptare si dhe me optimizimin që Himara do të fitohet sërish nga opozita në datën 4 gusht. Për të betuar si kryebashkiak i zgjedhur i Himarës, autoritetet shqiptare nuk ja hapen derën e burgut, por Alfredi Beleri, si eurodeputet, arriti të siguronte lejen shpërblyese fal të cilës do të shijojë lirinë për 5 ditë. Fillimisht në Athinë, më pas në Strasburg, ku do të marrë pjesë në konstituimin e Parlamentit Evropian për të përfaqësuar zyrtarët e shtetit grek. Në orën 7 të mëngjesit të së hënës, Beleri la qelinë e burgut të Fierit për të udhëtuar drejt Rinasit. Nën garancinë e shtetit grek së bashku me bashortën e tij, udhëtuan drejt aeroportit me automjetin me targa diplomatike. Natyrshëm ndim kjo pse kjo gjë kaq e thjesht nuk u bë për të marrë mandatin e kryetarit të bashkisë. Po iki drejt Athinës, nesër do jemi në Strasburg për të marrë pjesë atje në mbledhjen e parë. Po si arriti Fredi Beleri të binte Ministrinë e Drejtësisë që kësaj radhe t'i aprovoi leja për të marrë detyrën si eurodeputet i Greqisë. Dy ditë pasi përfundoi takimi i liderëve të NATO-s në Washington, ku të pranishëm ishin edhe dy kryeministrat, Edi Rama dhe Kyriako Mitsotakis, mediat greke publikuan lajmin të premten e kaluar se Beleri ka marrë lejen nga Shqipëria për të betuar në Strasburg. Autoritetet shqiptare fillimisht vonuan zyrtarizimin e lajmit, por Ministria e Drejtësisë ishte angazhuar me drejtorinë e burgjeve që për këtë çështje kaq sensitive të punonin edhe në fundjavë me qëllim që Beleri të mos pengohej në marrën e mandatit që ja kishin besuar qytetarët grek me votë. Të dielën e 14 korriku, drejtori përgjithshëm i burgjeve vullosi lejen shpërblyese për Belerin, që sipas përkufizimit bëhet realitet vetëm me urdhër apo autorizim të ministrit të drejtësisë. Ursimania dha okein pasi ka marrë garancinë se Beleri kishte sjellje shembullore në burg.
Para se të nisë drejt Athinës, ku e pret kryeministri grek Kyriako Mitsotakis, Beleri nga Rinasi përcolli edhe një mesazh se nuk është dorë nga betejë me drejtësinë shqiptare për dënimin me 2 vite për korrupsion në zgjedhje. Kjo do janë këmojnë të gjitha hallkat e drejtësisë shqiptare dhe po nuk gjeta të drejtën edhe në Strasburg. Përpos përpjekjeve të shumta, ai nuk arriti dot të bëhej qytetari i parë i Himarës, por është i bindur se himariotët do të marrin vendimin e duhur me 4 gusht. Në 4 gusht besoj se himariotët do japin akoma edhe një përgjigje dhe dëshira e tyre do respektohet dhe bashkirohet tek rezultati i zgjedhjeve. Me 25 qershor të këtij viti, ai humbi përfundimisht mundësinë për të drejtuar Bashkinë e Himarës pas vendimit të apelit të posaçëm për ta dënuar me 2 vite burgim. Aktivizimi i efekteve të ligjit të dekriminalizimit që solli humbjen e mandatit të kryebashkiakut të zgjedhur mjaftoi për t'i dhënë dritën një shile për të fluturuar i lirë për 5 ditë si një i dënuar me sjellje të mirë. Një ditë para betimit në Strasburg si eurodeputet, Fredi Beleri u takua me kryeministrin e Greqisë Kyriakos Mitsotakis në Athinë. Mitsotakis theksoi se shpreson që shumë shpejt të dalë përgjithmonë nga burgu, që ky kapitull i dhimbshëm të mbyllet për të gjithë, që të vazhdojmë përpara dhe të shohim përpara. Po ashtu Mitsotakis buri në dukje se ka çdo arsye për të kërkuar një Shqipëri që të përparojë në çështjen e pakicave që të afrohet më shumë me Europën, duke ju përmbajtur reptësisht angazhimeve të saj europiane, theksoi kreu i qeverisë helene. Nga ana e tij, Beleri theksoi se Shqipëria nuk respekton shtetin ligjor. Ai kërkoi Kyriakos Mitsotakisit të ndihmoi pakicën kombëtare greke, por ndërkohë theksoi edhe faktin që Shqipëria të afrohet dhe të bëhet antar i familjes europiane. Problemet me prona do të jenë në qendër të ofertave politike të Partisë Socialiste dhe të opozitës për banorët e Himarës në zgjedhjet e 4 gushtit. Kreu i PBDN-s e sheh kandidatin e mazhorancës si politikan që do të veprojë sipas interesave të Ramës, ndërsa për vetavon pas 4 gushtit do të marrin fund të gjitha situatat që shfrytëzohen nga një grup individësh për interesa politike. Himariotët më 4 gusht do të drejtohen sërish kutive të votimit për të zgjedhur drejtuesin e bashkisë së tyre. Vagjel Tavo, kandidati i Partisë Socialiste, tregoi pse mendon se Edi Rama zgjodhi dikë nga Gjirokastra si ai vetë për të rimarë Himarën. Jam propozuar nga kryeministri Rama për të qenë kandidat i Partisë Socialiste, pra për të përfaqësuar forcën politike në zgjedhjet e bashkisë Himarës. Unë shquhem si njëri që zgjidh probleme dhe nuk krijoj kur probleme. Opozita shkoi edhe më larg, deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të gjetur kandidatin e saj, por për zgjedhësi si njeriu i ngarkuar për të bërë zgjedhjen e duhur, kreu i PBDN-s Vangjel Dule preferon më shumë të komentoj zgjedhjen e rivalit. Zoti Tavo tha që mua më caktoi kryeministri. Pra është alter ego i kryeministrit në Himar. Zoti Gjikuria, në radhë të parë, është një nga familjet e shquara të Trevës së Himarës. Ka qenë gjithmonë i aktivizuar, për vit në ver është në Himar. Zgjidhja problemeve me pronat në Himar janë kthyer prej vitesh në platforma politike nga të dyja krahët. Nuk ka për të toleruar asnjë person që hiqet si investitor dhe që vjen atje për të grabitur tokat e himariotëve. Dhe zoti Gjikuria vjen me një sensibilitet për mbrojtjen e pronës si ajo e sankcionuar në kushtetutën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që është e shenjtë. Edhe pse fushata nuk është hapur ende zyrtarisht, palët kanë nisur punën në terren. Madje Dule hedh dyshime për manipulim të listës së zgjedhësve. Skandali më i madh ka ndodhur me listat e zgjedhës, me shtesat që janë bërë në listat zgjedhore brenda muajve të fundit. Po, Tavo nuk ka asnjë kritik për kundërshtarin e tij në garë, por nuk harron të ironizojë kreun e PBDN-s. Çdo problem i shfrytzuar nga një grup njerëzish për interesa të ngushta politike, a herë tjetër do kërkoj vizë nga Këshilli i Ministrave që të shkojë në Himar. Shkojmë tani me lajme nga sporti. Partizani Vllaznia është super sfida e javës së parë në kategorinë superiore. Kështu caktuan goglat në shortin e hedhur të hënën. Egnatia luan me Dinamo, ndërsa Tirana me Laçin. Derbi i kryeqytetit si gjithmonë do të jetë në javën e 6. Ndeshjet nisin në 18 gusht.
Partizani Vllaznia është kryendeshja e javës së parë në Superligën Shqiptare. Shortin e hedhur këtë të hënë, goglat vendosën që këto dy ekipe të përballen që në takimin e parë të sezonit të ri, duke garantuar emocione që në start. Tirana nga ana tjetër do të luajë me Laçin në transfer, ndërsa si gjithmonë derbi i kryeqytetit do të luhet në javën e 6. Numri 4, Dinamo Sili. Kampionët e Ignatias përballen me Dinamo, ndërsa Elbasani dhe Bylis, dy ekipet e ngjitura këtë edicion në Superiore, luajnë me Skënderbeun dhe Teutën. Ja, kjo skuadër do presim siç na surprizoi Shorti që do luajmë ndeshjen e parë kemi me kampionën në fuqi Ignatin dhe ku ka më mirë ta nisësh këtë kampionat me kampionën në fuqi. Shpresojmë që të jetë ugur i mirë ndeshja me kampionën, që të jetë edhe për Dinamo, që Dinamo të jetë në final four në fund të kampionatit. Të gjitha skuadrat janë të forta, janë vështira. Skënderbeu është një nga skuadrat që doli në vendin e tretë sezonin e kaluar. Luajmë në transfer të parën, kështu që shpresoj ta nisim mirë dhe mendoj që do jetë vërtet një kampionat shumë i fortë. Ne si klub, si Tirana, e dini gjithë se çka synojmë. Ky klub synon gjithmonë majat e superiores, kështu që do hymë në fushë me prezencë të fortë dhe të jemi sa më të mirë. Kampionati i kategorisë superiore do të nisë më 18 gusht dhe është planifikuar të mbyllet në majin e vitit arshëm, ndërsa kampionati i kategorisë së parë është programuar të nisë më 24 gusht dhe të mbyllet më 19 prill 2025. Spanja është kampione e Europës. Skuadra e De La Fuente se triumfoi në finalen e Berlinit me rezultatin 2-1 përballë Anglisë. Një ndeshje emocionuese dhe e luftuar që u shndërrua në spektakular në pjesën e dytë të lojës me gole dhe luftë deri në sekondat e fundit. Për furinë e kuqe kjo është era e katërt që fiton trofeun më të rëndësishëm kontinental. Loja duroi shumë emocione teksa në fushë zbritën yje të futbollit. Pjesa e parë ishte një lojë shahu për dy kombëtarët e mëdha, ndërsa presioni u shtua në pjesën e dytë. Në fillim të pjesës së dytë ishte Nico Williams që realizoi pas një pasimi të Lamine Yamal. Megjithatë, Anglia u kundërpërgjigj me Palmer në të 73-ën deri hapi takimin. Një gol që i dha zemër kombëtarëve së tre luanëve që provoi shumë dhe për përmbysjen, por për momentin më të mirë dhe ju dukë se ndeshja po shkonte në shtesa ishte Oyarzabal, heroi i Spanjës, që me golin e tij duroi trofeun e katërt European Spanjës, ndërsa ëndra e Anglisë për një trofe European nuk realizohet as kësaj herë. Ndërsa në Kupën e Amerikës, triumfon Argentina duke u shndëruar në përfaqësuesen me më shumë trofe të tillë. Një gol në kohën shtesë nga Lautaro Martinez i dha fitore 1-0 ndaj Kolumbisë në një ndeshje me emocione. Rastet më të mira erdhën në pjesën e shtesës, pikërisht në pjesën e parë me Lirmen për kolumbianët e Mesit për Argentinën, të cilat nuk u finalizuan me sukses. Në minutën e 65, Leo Messi la fushën mes lotësh për shkak të një dëmtimi, ndërsa zëvendësuesi i Gonzales pati impakt të menjëhershëm duke shënuar gol, por festa u ndal nga flamuri anësorit që sinjalizoi pozicion jashtë loje. Në minutën e 112, Martinez, i cili u shpall dhe gola shënuesi më i mirë i turneut, me qetësi dërgoi topin në rjet dhe festën e ndau me Messi në pankin. Kolumbia provoi të reagojë, pretendoi edhe një penalti, por nuk mendon të kushtuar arbitri dhe sistemi VAR. Argentina u bë mbretëreshë e kontinentit, duke fituar Kupën e Amerikës për herë të 16 në histori, duke lënë pas Uruguayn me 15. Fundjava na ka dhuruar emocionet jashtëzakonshme sa i përket sportit, pikërisht me Spanjën që shpallet kampione për herë të katërt në kontinentin e Europës pasi mundi në finale 2-1 Anglinë, e cila dorëzohet kështu në finale po ashtu si 4 vite më parë, ndërsa Argentina, sikurse e thamë edhe më herët me më shumë detaje, korri suksesin e radhës, ndërsa në këto momente do analizojmë pak këto ndeshje me gazetarin e sportit Eduard Ilnica. Ju përshëndes zot Ilnica. Shëndetje dhe juve. Fillimisht, Spanja, kampione e Europës, se meritoi kombëtare iberike këtë sukses? Po, në total e meritoi, në finale e meritoi, pra e përgjithshmja është që Spanja nuk voli asgjë, le të themi, në këtë kompeticion, por i marrë të gjitha ndeshjet së bashku.
I vetmi moment delikat që unë ka kryuar dhe polemika ishte një penalti e mosdhënë e Gjermanisë, por gjithsesi nuk e dim nëse do të përfundonte apo jo me fitoren e Gjermanisë. Kështu që kjo performancë e bërë në 7 ndeshjet në total jep nota pozitive Spanjës dhe përgjithsisht e meritoi duke shënuar 15 gola, pra një mesatare duke kaluar vetveten në vitin 2012 kur mori trofeun evropian të fundit. Kështu që ka shënuar gol në të 7 ndeshjet që ka zhvilluar. Në tërsi mund të themi që Spanja e meritoi plotësisht të kupë. Në fakt, statistikat janë shumë të mira për Spanjën në këtë kompeticion, por çfarë e diferencoi nga ekipet e tjera që e sjell pikërisht në këto rezultate? Grupi, kompaktësia dhe harmonia në të tre repartet. Para, të tre repartet kanë funksionuar më së miri, duke krijuar një lidhje shumë të mirë mes tyre, me thënë mbrojtje, mes kusht dhe sulm. Plus, ishte një përshkëndim midis lojtarëve me eksperiencë dhe atyre të rinj. Gjë që nuk u pa, për shembull, në finalen tek Anglia apo tek skuadrat e tjera. Lojtarët me eksperiencë u përpoqën të ndihmojnë të rinj, por nuk ja dolën. Ndërsa te Spanja, kjo ishte shumë e motivuar, lojtarët me eksperiencë si Morata, Carvajal e të tjerë, u dhanë në zemër dhe u lanë dorë të lirë, si thuas, dhe morën frenat e dorës Nico Williams bashkë me Yamal, të cilët bën diferencën në finalet e Europianit. Ato janë faktorët kryesorë, pastaj është dhe cilësia e skuadrës, është ishin lojtarë të uritur, me luajtën më shumë të shirë se sa skuadrat e tjera, bie fjalës se Franca dhe Anglia, që i mundën dy skuadrat e fundit, dhe detyrimisht kush ngulmon më tepër edhe shpërblimet në fund. Dhe kjo ishte ajo që Spanja bëri diferencën ka shumë skuadrave të tjera. Në fakt, ju e përmendët që një ndër pikat kryesore që e solli Spanjën drejt fitores janë edhe talentet e reja që kanë spikatur në mënyrë të jashtëzakonshme në këtë edicion, por duaj që të ndalem pak te Lamine Yamal, a i thyen rekordin edhe të Pelés që bëhet lojtari më i ri në moshë që luan në një finale të një turneu madhor dhe është vetëm 17 vjeç e 2 ditë. Dhe jo vetëm që hyri në histori, por edhe fitoi edhe çmimin si talenti më i miri i këtij europiani. A mund të themi që e ardhmja e futbollit spanjoll tashmë është në duart të sigurta? Jo, ekipi nuk e bën vetëm një individ, duhet shumë lojtar, dhe më thënë që të bësh një grup që të lefemi dhe të pretendoj të kupën e botë, se tashmë përmendja më një erë është përqendruar të kjo objektiv. Por gjithsesi, është një lojtar që është më përpara, duhet rritur, sepse ka pasur shpesh lojtar që janë pompuar, por me kalimin e kohës nuk kanë dhënë atë që pritej. Gjithsesi, premisat janë për mirë, duke parë që kanë edhe elementit tjerë. Spanja nuk ka vetëm Yamalin, ka Nico Williams, ka Pedrin, ka gjithashtu lojtarë të tjerë të rinj, të cilët mund të rriten akoma më shumë gjatë dy viteve të ardhme dhe të shohim këto pres të Spanjës ashtu siç u krijuar në 2008, 2010, 2012 duke marrë dy europian dhe një botror. Pra, gjasat i mund për më mirë. Yamal është natyrisht referimja tashmë dhe ai ka mundësi të zhvillohet, të rritet, por në fakt që luan një klub si Barcelona dhe mundësit janë për të ecur më tej, duhet të shohim sepse shpejt për të thënë, për ta krahasuar le të themi me Messin apo me ujet e tjerë të futbollit botror. Në fakt, duhet ndalem edhe të një tjetër emër që është veshur me shumë polemika pasi u shpall lojtari më i miri europianit, mes fushori Rodri, pikërisht mes fushori spanjoll që e mbylli këtë turne me vetëm një gol të shënuar, atë ndaj Gjorgjisë dhe atë një asist. E meriton të këtë çmim? Po, pa tjetër që po, sepse Rodri nuk ishte vetëm le themi dhe pjesa i këti goli, sepse a i ishte pistoni i mes fushës, përthuaj se ga bëj shumë pak në të gjitha ndeshjet, stabil, një lider, vërtet jo vetëm i mes fushës, po në gjithë skuadrës,
sa e që Morata zëvënësove, a i mërë të përsi për rolin e kapitenit dhe të mi, dhe kështu që eksperienca që e përën e Manchester City dhe pjekuria që ka tuar shumë, që performantë të ti të ishte në nivel lartë, dhe jo në po të UEFA mendoj që e ka shumë sepse janë specialist që shojnë edhe detajet më të vogla për, për një vlerësim të tillë. Rodri, mua më erdhi mirë që lojtari më i mirë i këtij turneu do të thotë pikërisht nga Spanja, sepse nganjëherë nuk është të thënë që një skuadër kampione të nxjerrë lojtarin më të mirë, por vërtet e meritoi. Gjithashtu Spanja nxori edhe golin shënuesin më të mirë, Olmo, pavarësisht se i ndau me 5 të tjerë, por gjithsesi nëse rregulli i UEFA-s nuk do të i që i për, për asistet, a i me siguri do të kështë marë trofeum në vetën në shtëpi. Gjithsesi, ja pra, janë Jamal, lojtari i ri, Rodri, lojtari më, më i vlerësuar, pra më i miri i turneut, si dhe Olmo, duke shtuar edhe pjesën tjetër të grupit, bën që kjo Spanjë ta stërmeriton dhe pra këtë të trofe. A është kjo Spanja më e mire të gjitha kohërave? Jo, nuk e besoj. Që të thuash që Spanja më e mirë e të gjitha kohërave, okay, statistikat të japin të drejtë, por për të nuk të do të marrë trofeun Kupën e Botës. Pra që nëse Spanja arrin që të marrë edhe Kupën e Botës, ashtu siç bëri në 2008 dhe në 2010, pra duke marrë European Botror, duke i pasuar pastaj edhe me një European tjetër, atëherë le të themi do bëjmë krahasimet me dy periudha, periudhën e atëhershme dhe periudhën e sotme. Por mendoj për nga spektakli ishte më e bukur ajo, paktën nga ajo që mbaj mendun, pasi ishin lojtarë si Iniesta, Xavi, Puyol, ja ishte një grup vërtet shumë cilësor. Jo se kësaj Spanjën i mungojnë talentet të tillë, por kishte diçka më të bukur, paktën në syrin tim nga ajo që un kam parë në para, le të themi 14 vjetësh në tutje. Në fakt ju përmendët disa emra vërtet jashtëzakonshëm për Spanjën, por në çfarë elementësh mund të krahasohet? Çfarë ka mbetur e çfarë ka ndryshuar nga Spanja e ekipit të Iniestës, Xavit apo Puyolit? Ka ndryshuar stili lojës, nuk është më ajo tiki-taka e famshme që përdorin spanjollët duke mbajtur topin. Spanja shkonte deri në 75% mbajtjen e topit. Nuk është më ajo. Spanja shënon të pret dhe të godet atëherë kur nuk e pret. Pra ka përdorë edhe kundërsulmin, edhe mbajtjen e topit kur është në avantazh, ditë mbrohet mirë, pra sepse le të themi vërtet ka pasur gol në 4 ndeshjet e fundit në sfidat me eliminim direkt, por ai nuk pësoi gol në asnjë ndeshje në grup. Pra nga ky fakt do thotë që Spanja nuk është ajo që të merë të përpara, le të themi, si finalja e 2012-ës, ose ku mua mposhti Italinë 4-0, pra nuk është ajo Spanjë që të merë të përpara dhe të shënon të golada. Tashmë është më e kujdesme, më edhe mbrohet më mirë, dhe ka më tepër dëshirë, le të themi, këtë rinjë. Po pësaj përket trajnerit De La Fuente, sa merit ka në këtë sukses? Kujtojmë që nga trajneri moshave arriti në ekipin e parë dhe me një sukses të jashtëzakonshëm, si kurse është kjo European për të. Po kjo është shembulli që duhet për në fakt edhe nështë atë të komtarët e tjera, sepse kur ke një brez të ri që ngjitet në ekipin e parë komtarë, pra nga U21, dhe ti i ke rritur ata, sepse e i shumicën e lojtarëve i ka pasur në atë ekipë. Kjo e bën jep një avantazh trajnerit dhe ky e ka shfrytëzuar sepse një pjesë të mirë të këtyre lojtarëve ai ka pasur në ekipin U21 dhe kështu që kjo eksperiencë me këta lojtar e ka bërë atë që të përshtas akoma më mirë. Ka qenë një trajner kokulur, nuk ka deklaruar, nuk ka pompuar asnjëherë që do fitojmë apo do triumfojmë, por ka thënë që ne do lëmë shenjën tonë në European, e lanë më së miri, duke ngritur trofeun, nuk ka më bukur se sa të marrësh
këtë trofe dhe kujtojmë që ai ka qenë gjithkohës modest, qoftë edhe për nga pagesën që ose marr një element krahasuar me Southgate të Anglisë, shumë pak i paguar, domethënë. Kjo do të thotë që ai ka qëndruar me këmbën në tokë, ka dashur të punoj dhe ja ka dalë. Ja ka dalë dhe tashmë është koha për një tjetër sfidë dhe të shohim më tej se sa e aftë kjo Spanjë, jo vetëm për të pretenduar në botëror, por edhe për të krijuar një cikël të ri fituesi ashtu siç e ka bërë më herët Spanja në vitet 2008-2012. Në fakt, për të ofruar këtë ndeshje kaq të bukur të finales, një pjesë i takon edhe Anglisë, por duke rezultuar në një zhgënjim në fund, duke mos marrë këtë trofe në shtëpi, çfarë nuk shkoi ose çfarë shkoi keq sipas jush te kombëtarja e Treluanëve, ku gabuan? Maja përshtypur e lojtarëve më eksperiencë, pra, por nga pritshmëri, duke u paktën që kisha më pritshmëri nga Foden, për shembull, një lojtar që u shpall më i miri i Premier League-s sezonin e fundit. Pra një talent, nuk u ngjit në nivelin e kërkuar. Apo Harry Kane, shënon 35 gola me Bayernin dhe kur vjen në atje, përveç penaltive, okay, nuk u shfaq ai sulmuesi potencial që duhet të marrë ekipi përpara. Bellingham u mundua, bëri më të mirën, por i vetëm një lojtar nuk funksionon. Pra, nëse i shohim nga ana e cilësive, Anglia qëndronte më lart se Spanja, por kishte mungesë dëshire, nuk ishte urritur. Mendoni që me episode apo ndoshta duke çuar ndeshjen në shtesë apo me penalti do fitojmë, por nuk fitohet një turne mënyrë të tillë duke u zvaritur, sepse ne e kemi parë Anglinë ndeshje pas ndeshje që nuk është ajo e frikshme, do të thonë të dominoj, që në grup me luajti një pjesë të parë të mirë me Serbin, pastaj u fik. Po ashtu, ndeshjet e tjera me Hollandën dhe me Slovenin, duke ja lënë, le të themi, një parazim Slovenis për të kualifikuar, pa shënuar gol. E vurin vështirësi Slovakia, gjithashtu, që vetëm fati e ndimoj në fund që arriti të barazoj dhe në shtesë pas të ta përmbys. Pra, Anglia nuk ishte skuadrë kompakte që të luante me zemër dhe u kujtua, shënoj golin dhe kujtoj se e fitoj ndeshën me Spanjën. Por, nuk fitohet ndeshja duke mos pasur dëshirën dhe duke mos luajtur 90 minuta me atë energjinë për të shkuar të trofeu. Pra, Anglisi mungoj kjo dhe tani, ndoshta, ku nuk arriti të afitoj këto 2 vitet, 3 vitet e fundi, pra, 2021-shin dhe tani, duhet të presim shumë gjatë, ndoshta, për Anglin të fitoj një trofe europian. A mund themi që është përgjegjësi apo një peshë shumë e rëndë edhe për trajnerin Southgate, ndoshta mund të aludojmë që ku mund tjetë edhe fundi i ciklit të trajnerit të Southgate-i të Anglia? Trajneri u përpoq, madje unë do t'i jepja nota pozitive, sepse në dy ndeshjet e fundit, po të shohim në të dy zëvendësimet që bëri, erdhën të dy lojtarët që erdhën nga stoli, aty i dhanë gola. Pra në ndeshjen kundër Holandës ishte Watkins dhe në ndeshjen kundër Spanjës që shënoi Palmer. Pra nga ana teknike, le të themi taktike, Southgate mendoj që ka bërë mirë në konversimin tim, pasi janë specialistët tjerë që e vlerësojnë punën e tij. Por duke mos arritur në dy finale të fitoj të paktën njërën, atëherë mendoj që cikli i tij ka përfunduar, sepse nuk mund t'i motivosh tashmë këto lojtar për të shkuar në një tjetër eveniment siç do jetë botërori 2026 me një të njëjtin grup, që të pretendosh kur dije që atje janë edhe skuadrat të tjera përveç tyre europianëve që pretendojnë, pra Brazili, Argentina, as shumë skuadrat të tjera të forta, të cilat të vënë në vështirësi. Dhe Southgate mendoj që cikli i tij ka përfunduar, sepse nuk të lë kush në Angli, domethënë të shkosh në dy finale dhe mos fitosh të paktën njërin prej tyre. Qartë, duhet ndalem në një emër që ju e përmendët më herët. Mallkimi duket se e ka zënë prej kohësh Harry Kane që sërish e mbyll pa trofe.
Ku është problemi i këtij lojtari apo është thjesht çështje fati? Po, tashmë edhe mosha bën vetën, ndoshta kjo është ishte të momenti jo i duhur ndoshta për Harry Kane, sepse fati ndoshta e ka djegur në vendimentet e tjera. Megjithatë, në rolin e kapitenit, pa ku pa ai Kane që potencial që të merë zvarë në lethemi në zonë dhe shënon nga çdo lloj pozicioni, duhet të, mendoj që duhet të kishte më shumë grind. Për pos vetës, edhe skuadrës nuk i përsoli atë, lethemi në rolin e një lideri që të marë ekipin për para. U mundua, po shumë pak i dha. Mendoj që ky ishte cikli, fundi i ciklit të tij, dhe tashmë për të do fillojmë me siguri rënja, sidomos me ekipin kombëtar, se ndoshta me Bayernin mund të jetë akoma në nivele, për si skuadra është tjetër gjë, klubi është tjetër gjë me kombëtarët. Dua të rikthehem Spanjës edhe një element që e përmendët shpeshherë, si ndoshta objektivin e radhës të kësaj skuadre. A mund të jetë kjo Spanjë pretendente edhe për botrorin e 2026-ës, duke pasur parasysh edhe suksesin e radhës që korri Argentina, duke treguar që ende vijon të jetë një ekip i jashtëzakonshëm me sukses pas suksesi? Spanja edhe sikur të mos e kishte fituar të Europian, qoftë edhe për mungesë fati, sepse futbolli është, mund ndodhte që barazonte Anglia dhe pastaj edhe fitonte trofeun. Pra, do të them që Spanja sikur mos e merrte këtë kupë, prap do ishte pretendente, pra sepse ne e pam gjatë gjithë rrugtimit që ka bërë një performancë të shumë të mirë, sepse jo vetëm rekordet që i përmendëm edhe më herët, por loja të jep besim, më thënë që goli do vi nga momenti në moment, mund vi nga cili do lojtar, shënojnë për thuj se të gjithë, është një grup i bashkuar dhe me uri, dhe normalisht që kjo skuadër do jetë pretendente, së bashku me Argentinën, pasta dhe një skuadër tjetër që mund të vi në formë të dy vitet e fundit, Brazili mund të reformohet, gjithashtu mund të reformohet edhe Franca, sepse u banë probleme edhe për Francën. Italia gjithashtu duhet të ndryshoj marsh, kështu që do ke shumë pretendente, dhe ja tere në shpejt flasim, sepse janë edhe dy vitet të tjera, kështu që ndryshojnë edhe elementet, sepse mund të ndodhi dy ose tre lojtarë shumë të mirë, për shumë që ka Spanja, mund të shkojnë një performancë, mund të shkojnë të dëmtuar, dhe kjo do të ndikonte negativisht, për shumë dhja mala, po pra janë shumë faktorë që ndikojnë për të shkuar si pretendente numër një, dhe të themi, në finalet e botërorit. Duke pasur parasysh janë edhe dy vite, si kurse e thoni ju, ka shumë element që mund të ndikojnë, pa tjetër edhe lojtarë që mund të largohen nga kombëtarja për shkak të moshës, apo edhe elementve të tjerë që mund të ndikojnë, por me ekipin që ka Spanja, cila është kombëtarja që mund të rivalizoj, pse jo të sjellin ndoshta edhe një ndeshje të jashtëzakonshme, për që ndoshta të dyja pretendente për të fituar botrorin në 2026-ën? Unë nuk shoh një om, unë shoh pakën tani për momentin, unë shoh edhe Argentina së diskutohet dhe Gjermani. Gjermani në shoh në rritje, pavarësisht që largimit të Kroos, Gjermania ka element që mund të zhvillo dhe kjo eksperiencë shumë lojtarëve të rinj në Europian do japë më tepër besim. Thjesht do të lënë që kjo Gjermani të shkoj kokullur dhe jo në rangun e favoritëve, po që mund të bëjë surprizën, ashtu siç e ka bërë 2014, as kush nuk e shihte Gjermaninë favoritën numër 1 ose 2, i mund ishte nga e 4-ta dhe e 5-ta dhe arriti të fitoj botrorin. Por më pas pas të ngellet Brazili, sepse Brazili gjithmonë prodhon dhe ndoshta ka ardhur momenti edhe për të rikthyer edhe njëherë në ekipin e frikshëm që ka ndodhur jo më kot, ka 5 trofe të kupës së botës. Unë do doja që të ktheheshim pak pas në kohën fazën e grupeve, pasi Shqipëria u eliminua pikërisht pas një ndeshje shumë të bukur, në fakt me Spanjën, duke i shënuar edhe një gol
flet mirë për Shqipërinë, kjo fakti që pati mundësinë të realizonte një ndeshje të bukur, të realizonte një gol, pikërisht me ata që në fund edhe fituan Euro 2024. Në qarë, por ne le të themi që na tingëllon paksa mirë, pavarësisht se kemi humbur, por duke na mundur vetëm 1-0, duke parë skuadrat e tjera që për Spanja i shënoi 4 gola Gjorgjisë, i shënoi 2 gola Francës, i shënoi 2 gola Anglisë, pra u shënoi Kroacisë 3 gola. Pra gjithë skuadrat e shënoi, kështu që ne na shënoi vetëm një herë dhe krijuam madje një volum shumë të madh loje që vetëm portieri i tyres Unai Simoni shpëtoi. Por mendoj që në natën ndeshje Spanja nuk dha 100% e vet si skuadër, jo vetëm titullarët, por edhe ata që ishin do të thënë sepse nuk ishte formacioni titullar i trajnerit në atë ndeshje. Nuk dhanë maksimumin, ndoshta edhe duke ruajtur energji, pasi ishin kualifikuar si të parët, dhe si le të themi si një tolerim, ju luani, ne nuk po japim maksimumin, por ne nuk arritëm do të imposhtim Spanja e këti kompeticioni ishte pa mundur, nuk e mundi asnjë. Madje nuk i morën asnjë barazim. Ajo Spanjë që është triumfuar mbrë, nuk shkoj në asnjë ndeshje me penalti. Pra, kështu që ne kishim e patëm shumë të vështirë dhe kjo kurorëzimi i Spanjës kampione tregon që ne më thënë, do të kishim shumë fat për ta fituar ndeshjen ndaj Spanjës. E qartë. Në fakt, ju më kaluat këndshëm edhe një moment, nuk kemi realizuar asë një gol, pavarësisht se ndeshja ishte shumë e bukur me Kroacinë që mbajt më të pikërisht edhe për atë golin, e pa tjetër edhe me Italinë që e shënuan për pak sekonda, por gjithsesi ishte vërtet një paraqitje dinjitoze e Shqipërisë. Dua të ndalem pak te Copa America, pasi pavarësisht se kishim shumë për të folur për Europianin, gjithashtu ishte një ndeshje e bukur edhe që meriton vëmendje. Fiton sërish Argentina, një goli Lautaro Martinez i mjaftoi për t'i dhënë trofeun. Si e pat këtë ndeshje? Unë pak kam ndenjë më mbrëm gjithë zgjuar, sepse kam ndeshja filloj dhe shumë me vënes për shkak të problemeve me tifozët. Dhe nuk e pash atë Argentinën e Kupës Botës, le të themi, le të jemi sinqert, nuk ishte ajo Argentina e frikshme. Argentina në këtë rrugëtim në Kupën e Amerikës ka qenë edhe pak sa me thatë, po dhe shohem që nga grupi edhe në fazën me eliminim direkt, ndryshe nga skuadrat e tjera, për shembull Kolumbisë është dashur të mund skuadra shumë të forta për të arritur deri në finale, ose Uruguay për edhe fati që nuk pati në finale ose në gjysmën finale, le të themi, edhe Brazilin, sepse Argentinë-Brazil do ishte tjetër histori. Pra, edhe në finale nuk është se dominoi, madje pjesë parë ishte Kolumbia ajo që rizikoi, në pjesën më të madhe të rasteve, me fati nuk e ndihmoi pasi topi përplas në shtyllë. Por gjithsesi, duke pasur petkun e kampionës, ndoshta kjo i dha më shumë zemër për besuar deri në fund dhe arriti faktikisht Lautaro Martinez ta kurrëzoi. Mendoj që kjo Argentinë duhet të afrohet tashmë element të rinj, sepse Di Maria, Messi, apo ndonjë tjetër, pra janë në fundin e ciklit të tyre dhe duhen shumë lojtarë të rinj për ta rifreskuar, ndryshe në 2026 do ta kenë shumë vështirë për pretenduar trofeun. Në fakt duhet ndalem pak edhe tek Messi, pasi pati një moment që u largua nga fusha me lot, por më pas përfundoi në fest gjithçka, pikërisht i tronditi të gjithë tifozët në mbar botën edhe me lëndimin që pësoi, duket se nuk ishte shumë e fat në këtë ndeshje, apo jo? Jo vetëm në këtë ndeshje, në përgjithësi Messi nuk ka bërë një kompeticion të mirë në këtë edicion në Kupën e Amerikës Latine. Ndryshe nga ajo që presin, nuk është më e Messi i freskët që godet nga çdo lloj pozicioni të ndeshkon ku atëherë ku nuk e pret. Gjithsesi, prania e tij në fush është e rëndësishme, është jo vetëm
për ekipin, për trajnerin, pra si ai është kapiten dhe trajner në fush, le themi, është një u jep zemër publikut, pra ai është një, përveç se është idhull, është edhe motiv për gjithë lojtarët e tjerë. Dhe duhet gjetur një formë, nëse ai do vendosë gjithmonë për vitin 2026 që të marrë pjesë në botror, atëherë duhet gjetur një mesatare, ndoshta mos luaj 90 minuta të plota, ose duhet të gjetet një rol i ri, padyshim inspirues për skuadrën në mënyrë që të mbështetohet me elementet e ri për ta çuar përpara. Ndryshe me këtë formë, sepse duam apo s'duam, ne e pam edhe Ronaldo në Europianin e fundit, nuk është më ajo performanca e, dhe themi, 10 viteve apo 5 viteve më herët. Kështu që, vjen një moment dhe maron cikli, kështu që edhe Messi shumë e vështirë për të vazhduar, për të parë në nivellet kënaqshme, sepse në fusha i mund tjetë, po, mund mos dhuroj asgjë. Po, është ky momenti ndoshta për ta mbyllur këtë cikël me dinjitet, me dy fitore shumë të mëdha për karrierën e tij, duke qenë se ka pasur një ecuri të jashtëzakonshme, duke u cilësuar edhe lojtari më i mirë në botë. Nuk duhet të shikuar, sepse nuk është e lehtë vendosesh kur fiton, e ke shumë të vështirë, sepse thua pse mos e vazhdoi, ashtu siç u pa dhe në kupën e botës, fitoj kupën e botës, pëse tha, do në pilin më deklaroj që do luaj edhe disa misore, pas taj do të ambyllë. Më vonë po e që, okej, do marë pjesë në kupën Amerikës Latine, pas taj do vendosë. Pra, aji e shikon edhe në përmjet formës që ka, sepse në momentin që ke shumë lëndime, më mirë të rriqesh, edhe mbyll karjerën në mënyrë të mirë, se sa të shkosh në kupën e botës 2026 dhe të eliminohesh në grup, dhe ai padyshim për të do të ishte mbyllje me tur. Për të dhe për Argentinën, si kampion e botës që shkon në fuqi. Që jo, duhet parë ndoshta në vitin e fundit, ato 6 muajt e fundit, para se të vi momenti i kupës së botës, atëherë duhet vendos, mendoj unë, sepse tani është momenti euforik. Të thuash po ose jo, më thënë, të dyja kanë, dhe për tifozët do kishte një reagim, më thënë, emocional shumë të madh, sepse u largohet idhulli i tyre pas Maradonës, Messi është. Unë ju falenderoj vërtet shumë për këtë analizë që ju bët për këto dy ndeshje të jashtëzakonshme që mbyllin një cikël për të dyja kampionatet, duke shpallur kështu edhe fituesit. Faleminderit. Ju falenderoj edhe unë juve. E bashkë do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi vetëm pas pak në ditarin e mbasdites.
Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufit e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2CNN Kosova. Prendimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnës ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa kriminale janë luftuara në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet, çdo mbrëmje nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Mirëmbrëma, mirë se vini në debatin e A2CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri Shkelin e tërës me kërkesat për komisionet e imorë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga hëna në Tente, në orën 20:30. Tu mungojnë kauzat e protestave. Është një fakt që rritemelimi është shumica në Partinë Demokratike. Gjatë arrestit në shtëpi ke të gjitha ndalimet që ke dhe gjatë arrestit me burg. Për vetë Partinë Socialiste që ditë të cilën e kanë pritur gjatë dhe sa kanë 30 vite që akuzojnë publikisht Zotin Berisha. Kjo nuk quhet në rrugë e Salës, por quhet rrugë e shpresës. Ndërkombëtarët kërkojnë që të ndërmjetësojnë uljen e paleve në dialog. Përgjësia qeverisë është e kryeministrit, përgjësia penale është individuale. Këtë herë Rama ishte i prerë në argumentim. Ka luksin që të ketë përballë një opozit që është e dobët. Vendi ku fjala ka liri, aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agend, për të treguar të vërtetën. Të vërtetën për mes fakteve, pa kompromis, pa interferenc. Autoblinda të policisë të Kosovës. Këto janë fityrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Rosalba Beto. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Mirëdita dhe mirë se erdhët tek ditari. Berisha e përdori këtë duke mos ju përgjigjur thirrjes së spaku. Berisha bëri gabim që nuk shkoi. Po ama e kthim kaos. Shqipëria tregoi që e ka kaluar kohën ku është konsumatore e krizave. A është gazbar dhe gabimi i radhës? Është më shumë se sa gabimi i radhës. Fjala falës. O si gënjeshtër, po e tingëllon keq. Kur e shet votën, domethënë që është dakord që Shqipëria të qeveriset nga ai i cili po ja shet votën. Kemi kostot shumë të rritura të lëndëve të para, të kostos së sufuqisë punëtorit. Unë si profesionist i lirë jam goditur rënë nga qeveria. Më kërkon 1 milion lekë në muaj para dhoni. Janë brillante, gruaja shqiptare është një grua më dinjitoze. Është gruaja dhe burri. I want to thank to Albanian people for taking on Ukrainian refugees.
Jemi rikthyer sërish në ditarin e mbasdites për të vijuar me të tjera informacione. Pas një vizite 4 ditore në Tiranë, ekipi i Fondit Monetar Ndërkombëtar ka bërë publike disa gjetje dhe sugjerime për Shqipërinë në drejtim të ekonomisë. Shqipëria po kalon ditë të mira në drejtim të ekonomisë, por faktorë të brendshëm e të jashtëm mund të prishin këtë ecuri, thot Fondi Monetar Ndërkombëtar, duke ju referuar zhvillimeve gjeopolitike. Shqipëria po kalon ditë të mira në drejtim të ekonomisë, por faktorë të brendshëm e të jashtëm mund të prishin këtë ecuri. Në këtë përfundim ka dalë ekipi i Fondit Monetar Ndërkombëtar pas një vizite 4 ditore në Tiranë, teksa parashikon se ekonomia këtë vit do të rritet me 3.25%, ndërsa inflacioni do të mbetet në nivelin 3%, FMN tregon më konkretisht edhe mbi faktorët që premtojnë zhvillim dhe ata që paralajmërojnë për goditjet ekonomisë. Një aktivitet turistik mbi pritshmëritë mund të zhvendos balancën e rrezikeve për lart. Tensionet e rritura gjeopolitike përfaqësojnë një rrezik të mundshëm për poshtë. Ndërkohë që ekonomia mbetet e ndjeshme ndaj rrezikeve të goditjeve të sektorit energjetik, të lidhura me motin dhe një ndryshim të papritur të kahut të kursit të këmbimit. Në afat të mesëm, progresi për reformat në planin e ri të rritjes së Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor mund të nxjisë rritjen potenciale, ndërkohë që prirja demografike përfaqëson një rrezik kyç për poshtë. Në një kohë që Banka Qendrore është duke përgatitur rregulloren e re, Fondi Monetar Ndërkombëtar vlerëson se ka ardhur koha për ndryshime në drejtim të mbrojtjes së kredimarësve. Përpjekjet që po bëhen për të forcuar rregulloren për mbrojtjen e konsumatorit, duke përfshirë atë për institucionet financiare jo banka, janë thelbësore për ruajtjen e integritetit dhe besimit në sistemin financiar. Për më tepër, me mbi një dekadë kaluar nga vlerësimi i fundit i stabilitetit të sistemit financiar, ne inkurajojmë autoritetet të marrin në konsiderat një program të ri të vlerësimit të sektorit financiar. Qëndrimi aktual i politikës monetare është i përshtatshëm, vlerëson FMN, teksa komenton edhe vendimin e fundit të Bankës së Shqipërisë që detyron 11 institucionet financiare të rrisin kapitalin rezervë në rast problemesh me kredit. Progresi në reformat financiare duhet të vazhdojë, duke përfshirë forcimin e mëtejshëm të kuadrit mbikëqyrës dhe rregullator dhe thellimin e tregjeve financiare. Në kuadër të rritjes së fortë të kredisë, vendimi i fundit i Bankës së Shqipërisë për të rritur shtesën kundër ciklike të kapitalit, është i përshtatshëm dhe miratimi i shtesës të rrezikut sistemik mund të rrisë më tej qëndrueshmërinë. Pa komentuar vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese, FMN argumenton se ligji i ri për tatimin mbi të ardhurat ndihmon në bërjen e sistemit tatimor më të drejtë, duke siguruar që profesionistët e lirë të tatohen në një mënyrë të krahasueshme me tatim paguesit e tjerë të punësuar. Në raport me fund vitin e shkuar, detyrimet e prapambetura të 61 bashkive në vend në mars u zgjeruan me gati 600 milion lekë. Tirana ka nivelin më të lartë të detyrimeve të prapambetura me gati 23% të totalit ndjekur nga Kavaja, Vora, Durrësi dhe Lezhë. Kjo kryesisht për investimet e kryera por të pashlyera dhe shërbimet e marra por të papaguara. Në vetëm 3 muaj, bashkitë zgjeruan detyrimet e prapambetura për investimet të kryera apo shërbimet të marra me gati 600 milion lek. Të dhënat nga Ministria Financave tregojnë se nga pak më shumë se 4.8 miliard lek në fund të dhjetorit të vitit të shkuar, borxhet e 61 njësive të pushtetit vendor në mars arritën në mbi 5.4 miliard lek. Po, pse janë zgjeruar me 12% detyrimet e prapambetura të bashkive dhe si mund të paksohen ato? Në mënyra se si orientohen shpenzimet apo kush janë ato shpenzime apo kush janë ato prioritetet komuniteteve, pra bashkia duhet arritë të lexojë se kush janë nevojat më emergjente të atij komuniteti në mënyrë që t'i adresojë. Shpeshherë kjo nuk ndodh për shumë arsye. Tirana ka nivelin më të lartë të detyrimeve të prapambetura me gati 23% të totalit, por për shkak të financave që zotëron, ky stok nuk është problem për bashkinë e kryeqytetit. Lista pasohet nga bashkitë vogla e të varfra si Kavaja e Vora. Stok të konsiderueshëm borxhesh kanë edhe Durrësi e Lezhë. Mendoj që më shumë se sa vlera totale e buxhetit është mënyra se si shpenzohen ato dhe ku shkojnë këto para. Ne në vjetëvjeçarin e fundit po të shikojmë të dhënat, kemi një rritje të qëndrueshme të burimeve financiare në dispozicion bashkive. Mënyra se si përdoren dhe se si alokohen këto burime ka të bëjë është shumë e rëndësishme sepse mund përcaktoj në mënyrë të drejtë për drejtë cilësinë e jetesës një komuniteti caktuar. Të dhënat nga financat tregojnë se pjesa më e madhe e stokut të borxhit që bashkitë kanë akumuluar deri në mars janë shkaktuar nga investimet e kryera, por të pashlyera dhe shërbimet e marra, por të papaguara.
Gjithashtu, vendimet gjyqësore, mallrat dhe kostot e mirëmbajtjes prodhuan edhe më shumë detyrime për njësitë e pushtetit vendor. Pas një çerek shekulli në emigrim, familja Nërguti nga fshati Gjegjan i Kuksit ka vendosur të rikthehet në vend lindje për të investuar dhe jetuar në vendin e tyre. Por ky vendim duket se nuk ka gjetur miratimin e autoriteteve shtetërore, të cilat nuk i japin leje familjes që në tokën e të parëve të tyre të ndërtojnë një stall, duke i detyruar që të rimendojnë largimin sërish drejt kurbetit. Ndërsa Kuksi dhe aq më shumë fshatrat e tij janë prekur dhe vijojnë të vuajnë shpopullimin nga largimi masiv i të rinjve dhe jo vetëm, Ardiani së bashku me bashkëshorten e tij Çeke dhe vajzën e tyre kanë vendosur të rikthehen në vendlindjen e tij në fshatin Gjegjan dhe të vijojnë atje jetën. Ardiani na tregon vitet e gjata në kurbet dhe dëshirën e tij dhe të familjes për të punuar dhe jetuar në Gjegjan. Pas 25 viteve vendosa që të kthehem që të jetoj në Shqipëri. Mendoj se është koha e duhur. Edhe jam lodh me emigrimin që 25 vjet. Mundohemi tani të investojmë që të mundemi të jetojmë këtu me një punë. Dëshirojm për një të bëjmë një stall lopsh bashkë me bashkëshortën. Të vazhdojmë jetën pjesën tjetër të jetës këtu në Shqipëri. Unë jam qenë 15 herë këtu në Shqipëri me buri im. Jam i bashkë deri 10 vjetë që tash. Edhe mua shumë pëlqenë Shqipëri per vajze ime, menet këtu, eri me pastrë edhe natyrë. Por vetëm dëshira e familjes Nërguti për të kthyer të investojnë dhe të jetojnë në vendlindjen e kryefamiliarit, duket se nuk mjafton për autoritetet lokale dhe më gjerë. Në tokën e paraardhësve të tij, Ardiani nuk po mundet dot të marrë një leje për të ndërtuar stallën e baktive, dhe jo vetëm kaq, por nuk po i japin asnjë lloj zgjidhje. S'ka mos na japin lejen e tokës që toka është dhe babatën e imja, ose babait tim. Problemi është tu që shteti o thotë nuk ka sistem për këtë gjë. Që s'mund t'a kuptoj. I kam bërë kërkesa dhe kam provu disa herë edhe nuk më japin asnjë drejtim fare. Nuk kemi sistem edhe pikë. Se mu nuk e di sa të presto, nëse kam marrë, ka një muaj gjysë kam marrë tu edhe s'kam bërë asnjë gjë fare. Vetëm po shpenzoj edhe nuk. Mes dëshirës për të jetuar në Shqipëri, të cilën si ajo ashtu dhe e vajza e pëlqen shumë, Paula shprehet e çuditur se si mundet që shteti jo vetëm të mos ndihmoj, por të mos jap as leje për investimin që ato duan të bëjnë. I've been here since 1.5 months. Kemi një muaj e gjysmë që ikim në përzyra dhe nuk gjejmë asnjë zgjidhje. Nuk arrit ta besoj dot që ne vim për të investuar dhe jetuar këtu. Dhe nuk na ndihmon askush nga shteti dhe nuk na japin asnjë shpresë. And nobody can help us with this. Dhe duke qenë se kanë edhe një vajzë që duhet i sigurojnë të ardhmen, Paula shprehet se nëse nuk i japin zgjidhje, atëherë do të detyrohen të rikthehen sërish në emigrim. Really want to stay here and make us the... Kemi dëshirë që të ndërtojmë të ardhmen e familjes tonë dhe të vajzës tonë këtu, por nëse nuk i japin zgjidhje, do të detyrohemi që të rikthehemi sërish në emigrim. Ndërkohë që autoritetet shtetërore organizojnë me 10 aktivitete se si të mbajnë të rinjtë të mos largohen nga vendi, paradoksi me familjen Nërguti tregon se vetëm propaganda nuk mjafton. Ndërsa sinoptikanët e kanë cilësuar të nxehtin që kanë bërthyer vendin si një ferr në tokë, autoritetet e shëndetit publik në vendin tonë ende nuk kanë nxjerr asnjë mas për të mbrojtur shëndetin e punonjësve që janë të detyruar të punojnë në ambiente të jashtme. Kamera e A2 CNN ka regjistruar dietra punëtor në fjerë që punojnë në pikun e të nxehtit, ndërsa mjekët apelojnë marrjen e masave të ngjashme si në Kosovë. Temperaturat ekstreme që kanë bërthyer vendin tonë dhe që këtë javë pritet të jenë akoma më të nxehta, kanë vështirësuar jetesën e çdo kujt dhe veçanërisht atyre punonjësve që për shkak të profilit të punës detyrohet të punojnë në kontakt të drejtpërdrejt me diellin. Ndërsa qeveria Kosovës ka marrë masa duke ndaluar punën në ambientet e jashtme nga ora 11 deri në orën 17. Në vendin tonë jo vetëm që nuk ka asnjë mas të tillë, por në rrugë shikon punëtorë që punojnë në pikën e të nxehtit pa asnjë mbrojtje.
Këto pamje janë marrë para ditën e së hënës në rrugët e qytetit të Fierit. Mjekët apelojnë që masat të tilla si të qeverisë së Kosovës të merren edhe në vendin tonë, në mbrojtje të jetës dhe shëndetit të punonjësve. Ishte një vendim që më merri shumë mirë kur e lexova. Kufizoj orët e punës për ata që punojnë siç është ndërtimi apo rrugat, çdo lloj sistemi bujësia që janë, të cilat janë fronte pune të që ekspozojnë patjetër, do më vinte akoma më mirë ta dëgjoja edhe për qeverin tonë, sepse edhe ne kemi bum ndërtimesh në Shqipëri, mos harrojmë këtë, ashtu siç kemi edhe fronte pune të tjera të cilat i ekspozojnë njerëzit shumë në dielli. Të paktën minimumi do ishte minimumi të shmangeshin orët e qëndrimit, sepse shkurtimi nuk është favor nëse ti nuk shmang pikun e qëndrimit në ditë. Domethënë ti mund ta bësh 8 orashin 6, po s'ka vlerë nëse nuk shmang qëndrimin pikë të ditës. Sipas mjekëve, në të tilla temperatura çdo njeri është i rrezikuar, dhe jo vetëm ata që kanë sëmundje apo patologji kronike. Është një situatë e cila duhet vlerësuar nga të gjithë shtresat e njerëzve, do të vlerësohet nga ditë nivel moshat e njerëzve, sepse këto janë temperaturat të cilat bëjnë dëm për çdo kategori njerëzish. Bëjnë dëm për njerëzit e shëndetshëm, bëjnë shumë më shumë për njerëzit e smurë, pavarësisht nga patologji bazë që kanë, bëjnë dëm shumë më tepër për smurët kardiak dhe natyrisht për fëmijët e vet. Shmangja e daljes në pikun e temperaturave, konsumimi të paktën 2.5 litrave ujë në ditë, dhe vesha me rroba të lehta dhe me ngjyra të hapura, rekomandohen nga mjekët për këto ditë ekstreme të nxehtit që po kalon vendi. Duke u nisur sërish nga ajo çfarë tha zoti Altin Dumani, kreu i SPAK, sot edhe në kuvend, për faktin që po hartojnë edhe një strategji sa i takon në zgjedhjeve që shumë shpejt tani presim që të futemi në valën e këtyre zgjedhjeve të vitit 2025 që janë të rëndësishme, ato parlamentare, duhet të flasim pak se çfarë na pret në këtë rrugën, në këtë procesin deri në atë moment, deri në pranverën e 2025-s kur të gjithë qytetarët i drejtohen kutive të votimit. Në këtë moment e kam në studio, kam kënaqësinë të kem në studio Anita Brahaj, ju përshëndes zonja Brahaj, drejtuese Open Data Albania, për të folur për të gjitha këto çështje që na shoqërojnë në këto momente deri pikërisht te ky proces i rëndësishëm që gjithë shqiptarët shprehin vullnetin e tyre. Fillimisht duhet ta nis me një fakt që është me shumë rëndësi. Dialogu duket se po dështon në kuvend, si me komisionin e posaçëm ashtu edhe me grupin e dialogut që u ngrit posaçërisht edhe për këtë çështje, për të rënë dakord disi për çështjet e rëndësishme sa i takon zgjedhjeve, cilat janë emergjencat që po na lë ky ngërç duke qenë se po i afrohemi gjithnjë më shumë 2025-s. Atëherë, është e vërtet që ne vim nga dy dështime të cilat kanë të bëjnë me procesin legjislativ, pra me parlamentin, nuk u arrit të kishte një konsensus në Komisionin e Reformës Zgjedhore, një komision bipartizan, dhe tani shohim që të njëjtën mungesë konsensusi dhe suksesi e shënon edhe ky grupi dialogut, apo kjo tentativa për të bashkëpunuar ose për të vepruar përmes iniciativave ligjore, të cilat do të ndryshonin kodin zgjedhor për të krijuar disa rregulla dhe disa përmirësime në këtë vit që mund të themi që është viti parazgjedhor, pasi le të themi që shtatori do jetë një vit ku ne mund të presim nga momenti në moment edhe strategji zgjedhore, më pas presidenti do duhet të caktoj datën, fillon periudha zgjedhore dhe më pas fushata zgjedhore intensive. Pra, pranvera viti 2025 do të jetë një garë elektorale e cila do të zhvillohet mes vendeve, mes partive politike. Në fakt, duhet të ndalim pak edhe të fakti se duket sikur jemi mësuar që të ketë këto arnimet në momentin e fundit. Presim që të ketë pikërisht të tilla vendimarrje politike, apo do të shkojmë edhe me ato përgjegjësitë vogla që mund të tilihen ndoshta Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Them të vogla sepse pak kanë dorë për të bërë nëse nuk merret një vendim pikërisht nga deputetët. Atëherë, sa i përket reformës zgjedhore dhe rregullave të cilat do garantonin një proces më të rregullt zgjedhor, sfidat që ishin kërkuar ishin të shumta. Ato kishin të bënin pranë opinionin tim që me mënyrën se si është rregulluar
formula, sistemi zgjedhor, mënyra se si bëhet ndarja e mandateve, se si përllogaritet hersi, pragu e të tjera si këto, por sfida ishin edhe elementë që kanë të bëjnë me votën e diasporës ose votën e personave të cilët jetojnë jashtë vendit, të cilët e kanë të drejtën për të votuar, por nuk kanë facilitetin, nuk kanë lehtësinë për ta ushtruar të drejtën e votës pasi janë jashtë. Dhe më pas kemi dhe elementë të tjerë të cilët janë shumë të rëndësishëm që është mënyra se si bëhet fushat zgjedhore ose mënyra se si ndikohet ke elektorati, si përdoren fondet publike, si përdoren asetet publike, si përdoret influenca publike nga një parti e cila më shumë shanse ka të jetë abuzuese nëse është partia në pushtet, sepse opozita edhe nuk do të ketë mundësi, domethënë të përdori këtë lloj asetesh. Për fat keq për asnjërin prej këtyre zgjidhjeve ose sfidave të kërkuara nuk është parashtruar dhe nuk është vënë në diskutim diçka e cila mund të ndihmojë. Pra sistemi, formula, mënyra se si ndahet vota dhe se si krijohen mandatet e deputetëve është një sistem i cili nuk të garanton të drejtën e përfaqësimit. Në projeksione matematikore rezulton që sa më shumë parti të vogla apo alternativa të reja të ofrohen në zgjedhje, aq më shumë kemi risk që partia e madhe në pushtet të begatohet nga mënyra se si bëhet ndarja e mandateve të deputetëve, ndarja në qarqe, në 12 qarqe nuk është një ndarje shumë e drejtë, pra të sjellë atë që në shumë qarqe parti të vogla ose alternativa humbasin votat e tyre. Për shembull, një parti e vogël parlamentare duhet të marrë 22.000 vota për të pasur një mandat deputeti. Ndërkohë që një parti e cila është partia në pushtet, partia kryesore, mjafton të ketë 7.000 vota për ta marrë një mandat deputeti dhe që këtu duket që nuk ka asnjë lloj përfaqësimi. Sikurse ndërkohë që ne flasim për votën e diasporës, janë rreth 200.000 votues, të cilët në zgjedhjet e 2023-shit kanë votuar për kandidatë të partive të vogla dhe të alternativave, por nëse do ishin në një sistem parlamentar ose në një palëzgjedhje parlamentare, këto 200.000 votues janë rreth 20% e votuesve aktiv, pra e votuesve që kanë shkuar ta aktivizojnë votën e tyre në datën e zgjedhjeve, nuk do të prodhonin asnjë lloj përfaqësimi. Pra nuk ka proporcion të drejtë. Por me sa duket nuk kemi asnjë lloj vullneti për të bërë një ndryshim, qoftë edhe me atë rregullimin e koalicioneve ku partitë e mëdha mund të bashkëpunojnë me partitë e vogla, dhe kështu partive të vogla jepet mundësia edhe për sinergji politike, por nga ana tjetër edhe për të pasur mundësi për të mbrojtur votën e tyre, sepse siç e dim, janë vetëm tre partitë kryesore parlamentare, ato që cilat kanë të drejtë të kenë komisioner në këto grupet e komisioneve zonale zgjedhore apo në grupet e numërimit të votave. Çka do të thotë që partitë e vogla janë më të diskriminuara, ato nuk e kanë rojen e tyre i cili merr pjesë në proces, dhe duke qenë në koalicion do ishte dhënë mundësia që ato të kishin edhe një shans për ta aktivizuar këtë lloj force. Nuk pranohet koalicioni, që ta shpjegoj pak edhe politik. Atëherë është zhvillim politik, ne nuk mund të themi asgjë. Presioni që është bërë mes palëve politike ka dalë në, pra duhet të ketë një majorancë i jep konsensus opozitës për që e ka kërkuar ose partive të kampit opozitar që e kanë kërkuar. Kjo kategorikisht është thënë që nuk pranohet. Dhe në mendimin tim kjo ka qenë një element që e ka minuar konsensusin apo e ka minuar rezultatin e mundshëm të reformës zgjedhore. Ka një argument që e mbështet këtë mungesë të vullnetit politik të paktën për ta arsyetuar? Argumentet e çdo zhvillim janë pa numër. Mbi të gjitha është vullneti tyre, por le të themi dhe me fjalë thjeshta, një parti politike që favorizohet nga mungesa e koalicioneve politike, sepse në fakt janë partitë e vogla ose partitë në opozitë ato që tentojnë të kenë më shumë bashkëpunim për të sjellë diçka ose për të maksimalizuar një rezultat, sistemi favorizon partinë më të madhe, partia e cila rezulton që ka majorancën e votave, atëherë kjo parti nuk ka pse të jetë për një zbutje rezultati ose për një sinergji mes palëve të cilat përbëjnë palë kundërshtare politike. Pra, kjo është një moment që duhet thënë, sistemi, formula, ndarja territoriale që kemi është e tillë që favorizon partinë më të madhe në pushtet. Dhe për fat keq po shkojmë dhe në zgjedhjet e 2025-s pa reformë. Nga ana tjetër, vota e diasporës është gjithashtu një çështje e parregulluar dhe mënyra se si është propozuar në iniciativën e fundit ligjore lë shumë për të dëshiruar. Duket sikur ka shumë momente të cilat nuk i japin të drejtë diasporës të krijojë besim ndaj sistemit, mënyra se si do të realizohen listat e votuesve jashtë, mënyra se si do të bëhet postimi i votës përmes zarfit i cili do të vijë pranë autoriteteve shqiptare, dhe më vonë ajo që është finale, mënyra se si nëse këto zarfe nuk arrin në datën e caktuar dhe ne nuk e dim fare se kush do të jetë përgjegjësi për t'i sjellë të zarfe ose për t'i administruar në datën e caktuar, atëherë kjo votë nuk do të ketë besim ose kjo votë edhe mund të përdoret nga ai që
le ta themi pak thjesht, posta shqiptare është një post e cila është shoqëri dhe kjo shoqëri është në zotrim publik dhe shpesh herë drejtuesi i kësaj shoqërie nuk është gjë tjetër vetëm një person i cili është pjesë e forumeve politike apo partiake, pra nuk ngjall besim edhe ky fenomen. Ju e mbështesni votën e diasporës në këto kushte? Parimisht, patjetër që parimisht iniciativa ligjore që kam lexuar, pra iniciativa më e fundit që ka ardhur në kuvend, nuk duket bindse dhe nuk duket e tillë që do t'i japi mundësi palve të kenë besim ke kjo form rregullimi. Ka shumë defekte, po njëra prej tyre është kjo, posta e cila paguhet nga votuesi, mënyra se si identifikohet lista e votuesve në vende ku këta votues diasporë janë të vendosur dhe fakti që nëse kjo vot nuk garantohet që do vinë në një datë të caktuar, kjo vot do bëhet e pavlefshme. Dhe kush garanton palët që nuk është e patronazhuar vota e diasporës në një formë të tillë që posta të arritë të sjellë në kohë votat e pëlqyera nga një palë caktuar, por të humbasin rrugës votat të njerëzve të cilët nuk janë votuesit e pëlqyer të palës e cila ka dhe më shumë akses ke administrimi i procesit. Në fakt, gjitha këto janë problematika që të lënë me gojë hapur patjetër nga habia se si mund të ndodhin gjëra të tilla, por janë të pritshme dhe patjetër duhen marrë parasysh. Janë iniciativa ligjore të cilat nëse nuk krijojnë besim, nëse nuk diskutohet, nëse janë totalisht të njëanshme, nuk mund ta marrin konsensusin e të dy palëve ose konsensusin e opozitës. Patjetër, dua të ndalem pak në fakt edhe problematika që ju i keni evidentuar që prej përfundimit të zgjedhjeve të 2021-shit, por pothuajse asgjë nuk është adresuar për të shkuar drejt një zgjidhjeje që është abuzimi apo keq përdorimi i fondeve publike, por edhe financave publike, burimeve publike. Administratës, sikurse shpesh herë kemi thënë që edhe është përdorur pikërisht. Atëherë, kur kemi parti të cilat performojnë shumë mirë në zgjedhje dhe janë dhe parti në pushtet dhe janë parti të vendosura për të marrë maksimalisht rezultate, pyetja që bëjmë është këto parti, a janë të vendosura të bëjnë shtet dhe të garantojnë standarde për të gjitha palët që hyjnë në proces? Sepse një parti politike, e cila është parti në qeverisje, fare mirë mund të krijojë edhe dëshirën për ta ushtruar sa më fort pushtetin dhe për të përdorur edhe pjesën e asetit shtetëror, pjesën e financës shtetërore apo pjesën e stafeve që punojnë. Për fat keq në Shqipëri këto kanë ndodhur. Ne kemi pasur rastin e 2021-shit kur ishte fare surprizuese se si në muajin e fundit para zgjedhjeve u krijuan akte vendime të Këshillit të Ministrave dhe vendime të Këshillave Bashkiak për të kaluar një fond që ishte fond për investime kapitale në programin e rindërtimit në fond në formën e transfertave individuale. Në Durrës janë mbi 2500 familje të cilat vetëm pak orë për para zgjedhjeve u begatuan në llogaritë e tyre me shuma nga 1000 deri në 3000 dollar, të tilla të cilat bënin të mundur që këto të garantonin disa punime të thjeshta të DS1 dhe DS2, dëmtime të nivelit fillestar në banesat e tyre për një ngjarje emergjencë e cila kishte ndodhur mbi 15 muaj më parë. Por pra, pa u bërë dhe vlerësimi i dëmeve apo vlerësimi i dëmeve mund të ishte bërë në kohë të caktuar, aplikimet ishin bërë në kohë të caktuar, po pse kjo qeverisje gjeti mundësi së pari të mbështeste DS1 dhe DS2 që janë banesa të dëmtuara lehtë, ndërkohë që s'kishte zgjidhur akoma çështjen e atyre të cilët e kishin humbur plotësisht banesën. Dhe pse gjithë ky proces nuk u bë as në muajin e parë, as në muajin e 5, as në muajin e 6, as në muajin e 10 pas tërmetit, por u bë fiks në muajin prill 2021, në muajin kur ne ishim në zgjedhje dhe kur elektorati fare mirë mund ta marrë si një përkujdesje patronazhisti atë financimin me fonde publike në një llogari bankare me një grant individual. Dhe granta individuale janë risku më i madh në fushata zgjedhore. Po e kujtoj Durrësin, sepse Durrësi ishte dhe qarku ku të gjitha exit pollet kishin parashikuar një rezultat të ndryshëm nga rezultati i cili u përmbys ose i cili u arrit në orët e fundit të zgjedhjeve. Dhe po e kujtoj Durrësin dhe për një arsye tjetër, sikur ne të pyesim sot sa nga deputetët e qarkut të Durrësit janë ende deputet dhe i kanë rezistuar ati investigimit që ka të bëj me dekriminalizimin, me çështje antikorrupsion, shumë nga emrat e deputetëve të Durrësit sot nuk janë, për shumë Raja, Koka janë deputet të cilët kanë punuar fort në 2021-shin, por tashmë nuk janë deputet për arsye sepse janë penalizuar, janë bërë subjekt të hetimit nga SPAK ose nga struktura të tjera të cilat kanë vënë në dyshim integritetin e tyre. Pra, financat publike janë në rrezik.
Gradat individuale rrezikojnë shumë. Sot për shkakun kam 2-3 ditë që në gjithë Instagramet e personave të qeverisë lexojnë për një program grantdhënie për të mbështetur ndërmarrjet e vogla me fonde dhe me grante biznesi. Çfarë ndodh? Një program që anoncohet në Korik, aplikimet priten në gusht, mund të shtyhen deri në shtator. Vlerësimi i aplikimeve bëhet për 2-3 muaj, shtator, tetor, nëntor. Në 10-or fillon dhe alokohet dhe ne në prill ose në maj kemi zgjedhje. Pra do kemi përsëri para të dhëna individit në fushat zgjedhore. Si do perceptohet kjo para? Si një qerasje elektorale nga këta njerëz si do të përfitojnë apo do kem besim te gara dhe do mendojnë që është dhënë nga një forcë politike e cila nuk pretendon asgjë tjetër? Po programet e punësimit, 1200 studentë janë thirrur të bëhen pjesë e praktikës, edhe kjo praktikë është anoncuar tani, nga shtatori do filloj. Në kulmin e fushatës, ta 1200 studentë duhet jenë duke pritur përfundimin e praktikës, finalizimin e pozicionit tyre me një kontratë pune. Dhe çfarë ndodh? A janë ata të aftë, kuptojnë që kjo forcë politike që krijoi këtë program nuk pret nga këta studentë dhe familjet e tyre votën? Kundrejt një mundësie që ky program të vazhdojt, mos ketë rotacion dhe kjo forcë politike e cila e krijoi këtë program edhe të finalizoj karierën e tyre pranë administratës publike. Fondet e rindërtimit në vitin 2023 pothuaj se nuk kishim asnjë vendim, kishim shumë pak vendime për alokim fondesh, por ndërkohë në 2024 kemi një numër shumë të madh alokimesh përmes vendimeve të Këshillit Ministrave, të cilët janë bërë para një muaji si vendimarrje dhe do të japin rezultatet e tyre gjatë vitit që ne procedojmë. Grante që jepen për të përndjekurit politik apo grante individuale, këto do duhet ishin rregulluar. Do duhet ishin rregulluar me ndryshime në kodin zgjedhor, ku parashikimet për vetëm 4 muaj dhe parashikime jo fort të sakta, jo me terminologji të sakt, për shkak vetë një kodi zgjedhor i cili u bën në mënyrë të shpejtë, ndoshta jo me një reformë shumë cilësore me ca komisione ad hoc të cilat shpeshherë punonin në presionin edhe të palëve politike ose të palëve jashtë politikës, mirë e thash. Ndërkohë që kemi dhe një institucion i cili punon me 3 nivele, por nuk performon me 3 nivele. Pra tani institucioni që duhet menaxhoj zgjedhjet përbëhet nga një pozicion individual që është komisioneri për zgjedhjet, është komisioni i cili ka të bëjë me apelimet, kasi dhe sankcionet, dhe kemi dhe komisionin ose këshillin i cili është reformatori. Më fal, rregullatori, sepse reformatori është këtu mendojmë reformën, por në fakt është rregullimi. Ky do të funksiononte si një parlament i vogël që nxjerr akte në ligjore për të rregulluar momente të tilla që un thash që kanë boshllëqe të caktuara. Mirë po shohim që nuk ka sinergji edhe mes këtyre tre niveleve. Të mbetemi pikërisht pak këtu sepse është e rëndësishme në momentin kur politika dështon dhe nuk ka vullnet politik nga asnjëra prej palëve për të arritur një përfundim të caktuar për të vënë disa pika mbi i deri në zgjedhje. Çfarë mund të bëjë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo institucioni në tërësi, ndoshta me të gjithë këta elementët që menaxhon mbarvajtjen e zgjedhjeve? Ne nuk mund të presim që ky institucion zgjedhor të bëjë ndryshime në kodin zgjedhor apo në ligjin për partitë politike, por rregulla më të mira në zbatim të kodit zgjedhor mund të krijojë. Dhe këto rregulla i përkasin pikërisht edhe regulatorit, i cili përbëhet nga pesë anëtarë të dy forcave ose të dy kaheve të caktuara politike, të cilat duhet të punojnë si një legislativ që nxjerr akte në ligjore, të cilat mund ta japin mundësinë të shohim më me kujdes të gjitha këto problematika që un fola që kanë të bëjnë me përdorimin e burimeve, financave, aseteve, të cilat në mënyrën se si është shkruar deri tani akti në ligjor që bën rregullimin, as terminologjia nuk është zgjedhur e duhura, sepse është nxituar, sepse ndoshta edhe palët nuk janë angazhuar sa duhet. Ky komision mund punonte shumë mirë për të nxjerrë një ose disa vendime, të cilat të nxjerrin rregulla në zbatim të këtyre neneve që kanë të bëjnë me kodin zgjedhor, si për mënyrën se si palët mund të referojnë një shkelje, një ankesë, se si mund të iniciohet një procedurë verifikimi ose procedurë sankcioni, por edhe me mënyrën se si mund të listoheshin veprimet e ndaluara ose institucionet të cilat janë institucione që do duhet të ndërhyjnë dhe do duhet të japin llogari për mënyrën se si gjatë periudhave zgjedhore, pra gjatë 4 muajve përpara zgjedhjeve, i menaxhojnë asetet dhe burimet publike. Sa kohë i duhet Komisioni Qendror të Zgjedhjeve që të bëjë ca rregulla të mira, po themi, deri? Atëherë dua ta theksoj që ky komision tani punon me 3 nivele dhe nëse do ta shohim të komision si një individ, si një paketë pas një emrit që përbëhet nga një individ, nuk do kemi kur rezultat. Regulatori do duhet të punoj dhe do duhet të ishte në punë intensive
për të draftuar cilat akte në ligjore do duhet të regulohen dhe mund të japin mundësi që me gjithse nuk kemi ndryshime në kodin zgjedhor, të kemi regulimet të cilat të bëjnë më të qartë, më të sakt, më të disiplinuar procesin. Për fat keq nuk po ndodh kjo gjë dhe për fat keq shoh që ka edhe një lloj dështimi në mënyrën se si duhet funksionojnë këto tre nivele të institucionit zgjedhor. Pra nuk shikoj një regulator i cili ka marrë përsipër ta bëj vetë detyrën e tij dhe një komisioner që është individi në krye të institucionit të zgjedhjeve që i suporton ose i nxit me një listë të akteve në ligjore të cilat duhet të jenë në tryezën e tyre dhe përpasoj shoh edhe kasin i cili ka referuar disa nga çështjet. Për shembull në një event të fundit të OSBE-s të organizuar, kryetari KAS, zoti Ilirian Cilebashi, referoi shumë qartë disa elemente të cilët përbëjnë mungesë të theksuar të rregullimit dhe që do duhet të ndërhyhet shpejt përpara zgjedhjeve të vitit 2025. Të shohim në shtator se çfarë do ndodhë. Në fakt, nëse do e përmendim këtë tryezë të përbashkët të organizuar nga KAS dhe nga KSZ-ja dhe OSBE-ja, pati dy element që u vun pak më në pa, ishte vota diasporës dhe kompromis, konsensus politik të paktën mes palëve për të arritur një reformë të mirë zgjedhore. Duket se nuk flitet më për ato elementet që është shitblerja e votës, përdorimi i administratës në fund, të gjitha këto elementet që janë. Unë ndoqa me shumë kujdes këtë lloj tryeze dhe pyetja e referuar aty ishte çfarë mund të bëjmë për zgjedhjet dhe pyetja ishte shumë e drejtë. Palët që ishin ftuar ishin institucionale të gjithë përfshira, pra ishin të tre niveleve të cilat duhet punojnë pranë institucionit që administron dhe drejton procesin zgjedhor, sikurse ishin ftuar dhe të shoqërisë civile, madje disa nga organizatat të cilat janë dhe të vjetra në mënyrën se si janë të pozicionuara në monitorim apo në bashkëpunim apo dialogim për procese zgjedhore më të mira. Ajo që pashun është që temat janë shumë, problematikat zgjedhore janë shumë për fat keq. Kemi humbur shpresën për një konsensus të mirë politik, pra nuk e kemi më këtë shpresë. Edhe iniciativa e fundit ligjore e cila ka shkuar në parlament nuk duket se do t'i ngrohë palët, do t'i mbajë ato në momentin që të arrijë një konsensus. Nga ana tjetër, këto rregullime që kanë bërë me menaxhimin e financave, menaxhimin e burimeve njerëzore, me menaxhimin e aseteve, janë ende të pavendosura në tryezën e punës. Vendimi që ka dalë herën e fundit për menaxhimin e burimeve publike, shtetërore, as publike nuk është përdorur fjala, është tmerrsisht një punë e dobët e institucionit. Asnjë nga termat e vendosur në atë akt në ligjor nuk ka saktësi ligjore, nuk ka saktësi administrative. Janë rreth 300 institucione të cilat parashikohen të japin llogari tek Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe janë harruar me më shumë se 1000 të tjera. Ne kemi sot 1900 institucione buxhetore, drejt për drejt të financuara nga buxheti i shtetit. Dhe këtë nuk e them unë, këtë e thot buxheti i shtetit përmes drejtorisë së thesarit, çdo javë që bën pagesa thesari dhe publikon listën e institucioneve, listën e përfituesve dhe listën e transaksioneve. Atëherë pse KQZ duhet të ketë vetëm 300 dhe nuk duhet të ketë 1900? Atëherë ne të dëgjojmë burime, po si është kjo fjala burim? Burim është diçka korrente, diçka që vjen në moment dhe konsumohet. Dhe përdoret zakonisht për burime njerëzore, pra për një zhvillim dinamik që janë burimet humane, burimet njerëzore, po asetet, po financat publike. Por cilat janë këto? Dhe flitet për akte të cilat bëjnë miratim, por a janë këto akte të ndërmjetme, të drejtë për drejta, duhen cituar, a është një akt i tillë një ligj që ndryshon buxhetin e shtetit, a është një akt i tillë një akt normativ që miratohet nga qeveria në formën e një ligji special, a është vendimi i Këshillit Ministrave një akt i tillë i cili duhet mos lejohet në 4 muaj zgjedhor, a është një institucion i cili është institucion zbatues, por duke referuar një akt, duke alokuar një fond, duke nxjerrë në kohë reale gjatë zgjedhjeve, ajo ka krijuar një tipologji të caktuar fondesh. Më lejoni ta them edhe një herë, sepse është për të thënë shqip, akti në ligjor që është krijuar nga ky institucion i cili duhet të merret me zgjedhjet, është tmerrsisht i dobët sa i takon teknikës legjislative. Nuk ka referenca të qarta ligjore, nuk ka përkufizime të sakta dhe nuk ka terminologji ligjore. Dhe mbi të gjitha, nuk ka dhe grupet kategori të cilat duhet i nështrohen të cituara sakt. Letë mbetemi pak pikërisht këtu. Në këto kushte, a i kanë institucionet kapacitetet e duhura për të na garantuar një proces të mirë zgjedhor në 2025? Sepse po i afrohemi me shpejtësi dhe duket se gjitha këto problematika nuk i kanë. Institucioni zgjedhor në mënyrën se si ka funksionuar deri tani me tre nivele, pavarësisht se ishte ndoshta rasti vetëm i
i konsensusit politik mes palëve, të cilat vendosen të krijojnë me kod zgjedhor këtë mënyrë të qeverisjes dhe të menaxhimit të zgjedhjeve, nuk ka treguar asnjë lloj konsolidim suksesi. Dhe unë shoh që ka filluar dhe një klim konfliktuale mes niveleve të ndryshme të zhvillimit aty, ose niveleve të ndryshme të emërtesave, ose të cilësimeve aty, të pozicioneve. Dhe kjo mund tjetë shumë e dëmshme në një proces zgjedhor. Nga anë tjetër, unë shpjegova që aktet në ligjore janë bërë shpejt, sepse dhe reforma zgjedhore bërë në vitin 2020 ishe një reform e bërë në një kusht të sforcuar, me një qëllim të sforcuar, dhe nuk pati në një rregullim shumë cilësor. Mendoj që në një herë dhe ekspertët e marë pranë këtyre komisioneve nuk janë ekspertët e duhur. Mendoj që institucionet shqiptare në një herë janë shumë të hapur edhe për ekspertiz nga pala amatore, nga organizatat të cilat vinë me ide të qarta, me ide të mira, me ide gazetareske, me ide rinore, por jo, teknika legislative nuk është zhvillim rinor, ose nuk është cilësim rinor, duhet organizatet cila është rule of law, organizatet cila merret me shtetin e së drejtës, organizatet cila ka ekspert, organizatet cila krijon grupe pune për të asistuar dhe për të ndihmuar. Ktu jemi. E kuptoj, dua të ndalem edhe tek ajo që ju thatë më herët, paktën për atë gjëra që i keni evidentuar, i keni shtruar si probleme. Mendoni që ka ndonjë ndryshim të paktën në këtë aspekt? Përkundrazi. Që na jep pak shpresë që nëse shkojmë drejt zgjedhjeve të tjera, ju nuk do të çoni. Ne apeluam një rast dhe që ishte tipik rast i Durrësit, se nuk ka rëndësi se sa çon një organizatë. Ka sa organizata për shkakun që ruajnë oborrin e shkollës, hyn apo s'hyn parë politike. Po mirë, oborri i shkollës nuk është dëm i madh. Por ama kur 2500 familje begatohen drejt për drejt me granta individuale ditën e zgjedhjeve, këtu është shitbleri vote me fonde publike, ose duke të lumë... Po i bëjnë në mënyrë pak më të emancipuar, apo të... Pra, ka një moderim, ka një... Unë shpresoj shumë që në këto zgjedhje të mos ngelimi vetëm me syt nga komisioneri zgjedhje, dhe është fare pak, dhe është fare e pa... Nuk të jep besim, nuk të jep formë. Shpresoj shumë që SPAK-u të investohet dhe të jetë ndoshta edhe një institucion që përmes 1, 2, 3 rastesh dhe duke bërë ato metodologjinë e hetimit që kohët e fundit në disa çështje na ka impresionuar, na ka pëlqyer kur e kemi parë, pra disa forma hetimi që kanë qenë vërtet zbuluar palë të korruptuara, do të jap më shumë mundësi, më shumë shanse një procedure ose një proces i zgjedhor të jetë një proces me integritet, një proces ku palët nuk do guxojnë të përdorin duart e tyre për të blerë, për të manipuluar, për të keq përdorur një fond publik. Do doja të ndaleshim pikërisht këtu, duke pasur parasysh edhe SPAK-un dhe deklaratën që bëri sot zoti Dumani në kuvend. Ju ftoj ta ndjekim edhe ju edhe e diskutojmë më njëherë në studio. Lidhur me krimin zgjedhor, lejoni të them që janë hetuar 50 procedime penale gjatë vitit 2023 që kanë bënë me zgjedhjet. 17 persona janë hetuar lidhur me krim zgjedhor. 8 procedime penale janë dërguar për gjykim me 16 të pandehur. 6 kërkesa për pushim, 2 janë transferuar, 1 është pezulluar dhe 1 procedim është bashkuar. 32 procedime penale janë mbartur për vitin 2024. Këta janë tregues që kanë bënë me efektivitetin e prurisë posaçme sa i takon hetimit të krimit zgjedhor. Kuptohet, janë treguar ndoshta modest, po tregojnë që prokuroria e posaçme ka treguar kujdesin e duhur për hetimin e çështjeve të kësaj natyre. Sa i takon asaj që ju tha që zgjedhjet janë shumë shpejt, etjerë, unë edhe në komisionin e çështjeve ligjore kam deklaruar që ne jemi drejt hartimit, madje jemi drejt përfundimit të një strategjie sa i takon hetimit të krimit zgjedhor. Strategjia do bëhet publike në muajin janar të vitit 2024 dhe synimi ynë është që në fillimin e vitit 2024 ne si institucion të kemi krijuar infrastrukturën e nevojshme njerëzore, por edhe mjetet e nevojshme teknike me qëllim hetimin e krimeve zgjedhore të mundshme gjatë vitit 2025. Thash, më falni, strategjin do e bëjmë publike në janar 2025, se thash 2024. Këto janë masat që institucioni ka marrë se takon adresimit të krimit zgjedhor. E kemi rikthyer kështu në vëmendje edhe një herë këtë deklaratë të zotit Dumani, i cili flet për një strategji,
sa i takon edhe mbarvajtjes së zgjedhjeve dhe hetimit të korrupsionit zgjedhor. Është e rëndësishme patjetër në tërësi krimit zgjedhor. Është e rëndësishme që të kemi një strategji të tillë, pra është e vonuar? Dua ta pyes edhe këtë. Tani procesi ka optimizëm kur bëhet në kohën reale. Pra ne kemi zgjedhjet e 2025-s, interesohemi për një palëzgjedhje me integritet, për një palëzgjedhje ku palët duhet të kenë frikë të përdorin krimin, blerjen, shantazhin, keq përdorimin zgjedhor, sepse kemi një institucion i cili mund të ofrojë dhe metoda të mira hetimi. Por nga ana tjetër, mua më krijon më shumë besim ky SPAK-u, i cili me disa çështje në fund, disa hetime, të cilat kanë qenë hetime të vështira, por me një metodologji pak edhe surprizë ose befasuese. Pra ndërkohë që dikush hetohej për një dosje dhe rinte me burokraci sqaronte që kjo dosje kështu, autori që ka firmosur si jam unë jam titullari politik. SPAK-u hetonte edhe për gjëra të vogla të cilat arrestohej për një dosje të cilat nxirrnin zbuluar korrupsione të shumtuara, çështje korruptive të shumtuara. Kështu që un kam besim, pra mendoj që kjo metodologjia e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të hapur atë portalin e ankesave, i cili është një zhvillim teknologjik që her po punon, her s'po punon, ne për vete për shembull e çuam ankesën tonë me post, sepse atë ditë që ne e bëm gati ankesën, sistemi nuk punonte. Pra ky digitalizimi nuk i funksiononte Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Por u bë shumë minimal, domethënë këtu kur flitet për numra, kaq numra, kaq autoritete, kaq gjoba, por nuk flitet për proceset të cilat i kanë disiplinuar palët, i kanë bërë të tilla që mos zguxojnë. Kurse një SPAK i cili mund të bëjë një ose dy çështje hetimore dhe mund të krijojë frikën se nuk është e kollajshme të abuzosh në kohë reale ndërkohë që ekziston një SPAK me një fond publik, me një zhvillim publik, me blerje vote, ne na jep goxha më shumë bindje që mund të arrijmë rezultat. Pra mes dy institucioneve unë zgjedh derën e SPAK-ut si dera më e rëndësishme për një proces zgjedhor pak më shpresoj, sepse ndonjëherë edhe këto aspirata tona për zgjidhje institucionale ose për institucione të cilat funksionojnë. Por në mendimin tim, zgjedhjet kanë një volum shumë të madh pune dhe ka shumë për të bërë nga gjitha institucionet, edhe nga institucionet e hetimit penal, dhe mendoj që në kohë reale SPAK-u mund të bëjë shumë për një proces zgjedhor ku palët nuk do të guxojnë të përfundojnë siç ka përfunduar në një ministër ose në një ish ministër, i cili kur kishte kopësitur dosjen në fjalë duke i zbrapsur të gjitha provat e korrupsionit ose duke e quar përgjegjësinë tek individët e tjerë që kishin nënshkruar dhe titullari politik kishin ndëtur pastër dhe me pak fjalë ishin ngrënë fruta në kurisë të titullarit politik. Dardhat dhe frutat në kurisë, por që mendoj që SPAK-u mund të na japë shanse më të mira për hetim të krimeve elektorale. Patjetër SPAK-u jep një shpresë, po themi për një proces zgjedhor edhe anoncuar kështu në sy të parlamentit, se parlamenti është një institucion politik. Patjetër. Pra ata që janë aty dhe kanë dëgjuar sot do jenë kandidatët dhe promotorët e fushatave edhe problematike në zgjedhjet e vitit 2025. Edhe thon nga zoti Dumani në një sallë solemne siç është salla e kuvendit, është një proces i mirë, është një zhvillim i mirë. Un kam besim dhe shpresoj në investigime të mira të pastra, në një metodologji konkrete investigimi kundër krimit elektoral. Gjithsesi ju me punën tuaj të pavarur keni evidentuar shpeshherë këto problematika. Unë duhet të ndalem pak te sugjerimet tuaja në kaq kohë sa kemi. Çfarë mund të bëhet, çfarë është më emergjente dhe duhet adresuar patjetër? Atë aktin në ligjor i cili duhet të rregullojë përdorimin ose mos përdorimin e fondeve publike të burimeve publike dhe të aseteve, se nuk e them do të burime shtetërore, se duket fjalë shumë terminologji pa bazë, duhet të punojnë shumë shpejt dhe duhet të rasin ekspert dhe duhet bëjnë një tryezë vetëm për këtë çështje, vetëm për këtë. Na e sjellin dhe nëse dhe ne mund t'u japim propozime dhe ne mund t'u rregullojmë disa përkufizime dhe ne mund t'u themi disa forma të ndalimit. Por në shtator regulatori do duhet të jetë duke punuar për ta bërë më të disiplinuar, më të saktë, më të qartë. Procedura e ankimimeve dhe mënyra se si ndiqen këto ankimime administrative që do të shkojnë pranë institucionit zgjedhor, është gjithashtu tepër e rëndësishme. Por nuk që është shkruar akti në ligjor në një formë, pra kur një ligj është i shkruar keq, pala e cila gabon, përfiton, pra shmanget përgjegjësisë. Kur ligji është i shkruar mirë, palët edukohen me faktin dhe palët e kanë më të vështirë të shmangen përgjegjësisë. Ai ligj ose ai akt në ligjor, i cili është shumë i rëndësishëm, është i shkruar shumë keq.
A ka ndonjë formë presioni që ju mund të bëni, ndoshta patjetër syt i kemi nga SPAK-u, por edhe tek ekspertët duhet të bazohemi në fjalën e tyre dhe ndoshta edhe në presionin nëse mund ta themi kështu në format të ndryshme. Ajo që ne kemi treguar është që ne kemi disa instrumente për monitorim të prokurimeve publike, të transaksioneve të thesarit që janë pagesat shtetërore në korale, apo edhe të kontraktorëve të biznesit të cilët mund të shfaqen edhe më me intensitet në periudha parazgjedhore. Në pranverën e vitit 2024 ne kishim një sfidë për të mbajtur këto instrumente, këto databaza gjallë, sepse kishim dhe ne vështirësi financiare. Mendoj që ja kemi dalë dhe garantojmë publikun së pari që mund të bëhet transparencë, mund të bëhet monitorim, mund të bëhet watchdog, pra mund të kontrollojnë ato transaksionet e thesarit ditë pas dite për të parë se ku ka shkelje, problematikat e prime në korale. Nga ana tjetër, ne do të përpiqemi të referojmë këto kërkesa tona dhe t'i çojmë dhe me shkrim përballë institucionit dhe mirëpresim të strategjinë, madje unë do t'i shpresoja shumë që Zoti Dumani ta kishte përpara janarit të tillë për publikim, që edhe ne si aktorë shoqërisë civile, por pse edhe media, të familiarizohen me këtë lloj zhvillimi të ri politikës penale për zgjedhje me integritet dhe pse jo të jemi edhe bashkëpunues, jo vetëm si dialogues, por edhe si referues të çështjeve që ne na duhen problematike. Sa më shumë elementë të bëhen bashkë në një drejtim të caktuar, sikur se janë zgjedhjet e drejta, në fakt do ishte shumë mirë. Duhet të ndalem pak edhe tek procesi i Himarës. Ai është procesi më i afërt që kemi, po edhe një formë testi, mund të themi, në një bashki që ka problematikat e veta. Patjetër që ka pasur edhe akuza nga PPDN-ja apo Partia Demokratike që mazhoranca po tenton në këto momente që të fryjë disi listat e votuesve e të tjera problematika. Si e shihni këtë moment të rëndësishëm? Unë duhet kisha shumë staf lokal ose i angazhuar në një monitorim lokal që të flisja nëse këto pretendime për listat të montuara apo të montuara në momente paranojave parazgjedhore janë vërtet shqetësiv real. Por mendoj që gara për Himarën do të jetë një garë shumë sfiduese. Dhe gara për Himarën ka filluar me një përplasje dhe nonsens procedural. Mënyra se si janë zhvilluar procedurat për të kaluar ke kjo datë dhe ke ky proces zgjedhor, nuk të japin bindjen e një procesi shumë të rregullt dhe një procesi vetë fakti që është zgjedhur një datë që është super sezon, pra nuk është as qershor as shtator, por është gushti dhe ne nuk e aplikojmë të lloj date zgjedhore për proceset e tjera zgjedhore. Është një tregus negativ që ka një tendencë për të mos e bërë procesin ashtu siç duhet. Dhe këtu mendoj që ka gabime, ka defekte edhe nga kryetari i shtetit, i cili ishte përgjegjës për ta caktuar dhe për ta përcaktuar këtë datë. Gara do jetë fort, palët do tentojnë të maksimizojnë fitoren e tyre. Gara ka marrë karakter jo vetëm institucional, administrativ, politik por ka kaluar mbi nivelin politik, janë futur palë të cilat kanë sensibilitete për shkak të grupeve minoritare apo grupeve etnike, për shkak të përplasjeve edhe me palë të tjera të cilat kanë krijuar sensibilitet për këtë bashki ku jeton edhe një pakic ose një minoritet gjysor. Kështu që procesi do të jetë i vështirë dhe shpresoj që gazetarët të kenë forcat dhe energjitë e duhura për të na transmetuar ashtu siç duhet. Dhe shpresoj të ketë një garë të drejtë. Unë dua të të pyes edhe nëse e sheh Himarën duke qenë edhe me problematika që ju i parashtruat si një Shqipëri të vogël për këtë Shqipërinë tonë që shkon drejt zgjedhjeve të 2025-s që shkojnë pasaj të gjithë qytetarët. Fenomene, shumë zhvillime të zgjedhjeve në Himarë mund të jenë të ngjashme me ato që do të ndodhë në periudhën parazgjedhore apo në fushatën zgjedhore të 2025-s. Por disa karakteristika janë kaq të veçanta të Himarës dhe shpresoj të mos na karakteristika për fatkeq dhe negative të mos jenë pjesë që e prekin të gjithë territorin dhe gjithë. Unë shpresoj shumë që mund të ketë edhe në një zgjidhje në parlament, por nuk shikoj as frymën politike dhe as presionin e palëve të cilat mund ta ushtrojnë të presion. Mendoj që zgjedhjet janë zgjedhje, fiton më i forti, për fat keq duhet ishte fiton më i miri, por fiton shumë edhe ai që di të ruaj votën e tij ose di të ruaj procesin. Shpresojmë.
Do të shohim se si do shkojnë këto zgjedhje, nëse vërtet do jenë një test i mirë apo edhe një proces që do na tregojë shumë çka edhe për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Unë ju falenderoj që ju kisha në studio për gjitha problematikat që ju i evidentuat për publikun duke shpresuar në zgjedhjen e tyre. Faleminderit. Falenderoj dhe juve. Ndërsa ju kujtoj që vetëm pas pak në ditar do të ndiqni, Kongresi Amerikan ka nisur hetim lidhur me rolin e shërbimit sekret amerikan në atentatin e dështuar ndaj Donald Trump. Kongresmenët po mbledhin dokumente dhe dëshmi për ngjarjen, ndërsa Trump rikthehet në publik. Ndiqni ditarin e mbasdites në dy CNN, dashur shikues, ne do të vijojmë të tjera informacione të rëndësishme të ditës. Altin Dumani duket si i prishur e atin deputetve të cilët kishin shansin të ndëronin rolet dhe ta merrnin në pyetje kreun e prokurorisë së posaçme. Prania e tij në seancë plenare për raportin vjetor bëri që një pjesë e mirë e socialistëve të largoheshin nga salla, teksa të tjerët qëndruan në heshtje, ndërsa opozitarët që u ballafaquan me drejtuesin e SPAK u ndan qartasi mes krahut të radikal dhe që e akuzon Dumanin për bashkëpunim me mazhorancën dhe pjesës tjetër që ishte më e moderuar. Kryeprokurori i posaçëm foli për krim intelektual, garantoi që nuk ka vija të kuqe dhe u bëri të qartë deputetëve se din shumë pak për hetimet e kryera nga SPAK. Politika dhe drejtësia u ballafaquan në parlament. Seanca plenare të hënës ishte enkas për raportimin e institucioneve të drejtësisë, e cila në listën e detyrave ka edhe hetimin e politikës.
Ftoj drejtues në prokurisë posaçme zotin Altin Dumani që të paraqesë raportimin e tij. Zoti Dumani. Altin Dumani nuk u prit me dashamirësi në momentin kur u drejtua foltores. Në sallë u krijuan 40 karrige bosh nga radhët e majorancës, të cilët me sa duket zgjodhen të mos dëgjonin raportin e kreut të SPAK. Demokratët nga ana tyre nuk qëndruan të heshtur. 15 deputetë drejtuan mbi 50 pyetje, ku siparin e çeli Gazmend Bardhi. Me deklaratën se kryeministri i kishte kërkuar kreut të SPAK të mbyllte shpejt dosjen Xhibraka, pas rinisjes së hetimeve, në kuadër të të cilit u thirr për të dëshmuar edhe Olsi Rama, vëlla i shefit të qeverisë. Sipas informacioneve që disponon grupi parlamentar i Partisë Demokratike, se kryeministri Edi Rama përmes një shtetasi, emrin po nuk pa e përmend, por ju dhe unë e dini fort mirë për kë bëhet fjalë, një funksionar publik në një nga institucionet e pavarura i ka përcjell drejtuesit SPAK-ut, juve zoti Dumani, një mesazh privat duke kërkuar që çështja Xhibraka e rihapur nga prokuria e posaçme të mbyllet sa më shpejt jetë e mundur. Nuk marr as nuk përcjell asnjë lloj mesazhi, ushtroi detyrat e mia në përputhje me kushtetutën dhe me dispozitat ligjore. Kjo është marrëdhënia ime që ekziston me të gjithë, pa preshtim. Opozitarët ishin ndarë në dy grupe, jo vetëm në përmbajtje, por edhe në pozicione në sallë. Ata pro SPAK si Gazmend Bardhi ishin në krye të tavolinave dhe me të mbaruar pyetjet u larguan nga salla, duke distancuar në heshtje veten nga grupi tjetër në fund të sallës, që nuk i kanë kursyer anatemime ndaj Dumanit dhe ekipit të tij. Kur nisi pyetjet Flamur Noka, deputetët e moderuar të PD-s zbrazën garriget, duke lënë kolegët radikal në betejën e tyre, që nisim me pyetjet për incineratorët. SPAK, siç dihet, u krijua për të hetuar nivelet e larta të krimit dhe të korrupsionit. Por çdo shqiptar e di që nivelet e larta janë Edi Rama dhe Erjon Veliaj. Mirë, shqyqy që erdhi kjo ditë, kur të arrestosh një ish-ministër, një ish-kryeministër, gjyqtar, prokuror apo deputet, nuk e bërë asgjë. Apo është dhe vësë kryeministër? Tonet e qeta të drejtuesit të SPAK nuk zbutën qëndrimet opozitarve, të cilet e vunat të në akuzë për mbrojtjen e zyrtarve të majorancës, duke marrë si referencët e dosjen 5D për Bashkinë e Tiranës. Duhet ta dini, ju keni vetëm një përqindje shumë të vogël të informacionit që bëhet me hetimet. Ju dhe gjithë opinioni publik. Por, hetimet janë shumë të gjëra dhe shumë të thella se ajo që thoni ju. Kjo deklaratë solli me njëherë qetësi në sallë, qetësi e cila u shua kur Taulant Balla akuzoi opozitën se po bënte politikë me SPAK. Është shesharake ajo që po ndodh. Një zotri ka konflikt interesi të bëj pyetje këtu. Zotria atje në fund. Kaq. Nëse ka një njeri në këtë sallë që ka konflikt interesi me pozicionin që ka, është zotria që sapo foli. Unë e kuptoj shqetësimin tuaj, koleg, për pyetjet që ne po i drejtojmë drejtuesit prokurorisë. Raportimi Duman zgjati për mbi 3 orë, ndërsa seanca vijoi me drejtuesit e organeve të tjera të drejtësisë. Me kërkesë të Këshillit të Ministrave dhe me votat e shumicës në Kuvend, ligji për prodhimin e armëve do të shqyrtohet me procedurë të përshpejtuar. Votimi i projekt ligjit do të bëhet në datën 25 korrik, pavarësisht kundërshtimit të opozitës. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi se nuk ka asnjë urgjencë që ky ligj të kalojë me procedurë të përshpejtuar, ndërsa Jurida Tabaku tha se ndryshimet po bëhen pas kërkesës së një operatore. Këshilli i Ministrave, me shkresa me numër protokolli 2819, datë 12/7/2024, në mbështetje të pikës 2 të nenit 83 të kushtetutës, na është kërkuar shqyrtimi me procedur të përshpejtuar të projekt ligjit për regullimin e prodhimit, tregtimit, kërkimit dhe zhvillimit të armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Çfarë urgjence ka Këshilli i Ministrave në këtë ligjin për tregtimin e armëve, për ditur edhe ne, sepse zakonisht me procedurë përshpejtuar në fund të sesionit, gjithmonë kalon nga një aferë korruptive e kësaj qeverie. Për para 2 muajsh, i gjithë parlamenti u mblodh dhe ndryshoi ligjin me kërkesë të një ofruesi, që të bënte transportin e këtyre armëve dhe ne të gjithë komisionet brenda ditës u mblodhëm. Ndërkohë që po ky ligj është ndryshuar për para 6 muajsh,
Pyetja jonë legjitime është, çfarë është kaq urgjente për ligjin e armëve që nuk u ndryshua dot? Ka një operator tjetër që e ka kërkuar këtë? Neve vendosim dhe kuvendi kjo seancë plenare ka diskrecionin të vendos. Pra qeveria ka diskrecionin ta kërkoj, kryetarja e kuvendit ka diskrecionin ta vendosi kërkesën në rend të ditës, siç bëri drejtuesja e seancës. Ju patët diskrecionin tuaj të flisni 10 minuta, filluat një gar brenda vetes se kush është proceduralisti më i zot dhe tani na mbetet të gjithë neve që ta votojmë. Kështu që e nderuar drejtuesja e seancës, ju lutem vazhdojmë me votimin. Ju lutem koleg, ju ftoj në votim për të mos vijuar me gjëra që nuk u parashikon rregullorja. Ju lutem një folës pro dhe një kundër, nuk parashikohet më tepër, mund ta merrte fjalën. Kush është dakord që të futet procedurë për shpejtuar projekt ligji në fjalë? Po, faleminderit kundër. Atëherë me shumicë votash miratohet futja e projekt ligjit për të shqyrtuar në seancë plenare në datën 25/7/2024. Pas lejes së dhënë nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, Fredi Beleri nga Fieri ka udhëtuar me automjet diplomatik në Rinas për të fluturuar drejt Atinës dhe të martë në Strasburg, ku do të marë pjesë si deputet grek në konstituimin e Parlamentit Europian në Strasburg. Beleri do të duhet të kthehet në datën 20 korrik sërish në Burgun e Fierit, por duke paralajmëruar vijimin e betejës me drejtsinë shqiptare, si dhe me optimizmin që Himara do të fitohet sërish nga opozita në datën 4 gusht. Për të betuar si kryebashkiak i zgjedhur i Himarës, autoritetet shqiptare nuk ja hapen derën e burgut, por Alfredi Beleri, si eurodeputet, arriti të siguron të lejen shpërblyese fal të cilës dhe shijoj lirin për 5 ditë. Fillimisht në Athinë, më pas në Strasburg, ku do të marrë pjesë në konstituimin e Parlamentit Europian për të përfaqësuar zyrtarët të shtetit grek. Në orën 7 të mëngjesit të së hënës, Beleri la qelinë e burgut të Fierit për të udhëtuar drejt Rinasit. Nën garancinë e shtetit grek, së bashku me bashortën e tij, udhëtuan drejt aeroportit me automjetin me targa diplomatike. Natyrisht ndim pyetja pse kjo gjë kaq e thjesht nuk u bë për të marrë mandatin e kryetarit të bashkisë. Po iki drejt Athinës, nesër do jem në Strasburg për të marrë pjesë atje në mbledhjen e parë. Po si arriti Fredi Beleri të binte Ministrinë e Drejtësisë që kësaj radhe t'i aprovoi leja për të marrë detyrën si eurodeputet i Greqisë. Dy ditë pasi përfundoi takimi i liderëve të NATO-s në Washington, ku të pranishëm ishin edhe dy kryeministrat, Edi Rama dhe Kyriako Mitsotakis, mediat greke publikuan lajmin të premten e kaluar se Beleri ka marrë lejen nga Shqipëria për të betuar në Strasburg. Autoritetet shqiptare fillimisht vonuan zyrtarizimin e lajmit, por Ministria e Drejtësisë ishte angazhuar me Drejtorinë e Burgjeve, që për këtë çështje kaq sensitive, të punonin edhe në fundjavë me qëllim që Beleri të mos pengohej në marrin e mandatit që ja kishin besuar qytetarët grek me vot. Të dielën e 14 korriku, drejtori përgjithshëm i burgjeve vullosi lejen shpërblyese për Belerin, që si pas për kufizimit, bëhet realitet, vetëm me urdhër apo autorizim të ministrit të drejtësisë. Ursimania dha okejn pasi ka marrë garancinë se Beleri kishte sjellje shembullore në burg. Para se të nisë drejt Athinës, ku e pret kryeministri grek Kyriako Mitsotakis, Beleri nga Rinasi përcolli edhe një mesazh se nuk heqë dorë nga betejë me drejtësinë shqiptare për dënimin me 2 vite për korrupsion në zgjedhje. Që do ankimojnë të gjitha hallkat e drejtësisë shqiptare dhe po nuk gjeta të drejtën edhe në Strasburg. Përpos përpjekjeve të shumta, ai nuk arriti dot të bëhej qytetari i parë i Himarës, por është i bindur se himariotët do të marrin vendimin e duhur me 4 gusht. Në 4 gusht, besoj se Himario do japin akoma edhe një përgjigje dhe dëshira e tyre do respektohet dhe pashkirohet të kë rezultatit gjithjeve. Me 25 qershor të këti viti, a i humbi përfundimisht mundësin për të drejtuar bashkinë e Himarës, pas vendimit të apelit të posazhën për të dënuar me 2 vite burgim. Aktivizimi i efekteve të ligjit të dekriminalizimit që solli humbjen e mandatit të kryebashkiakut të zgjedhur, mjaftoi për t'i dhënë dritën një shile për të fluturuar i lirë për 5 ditë, si një i dënuar me sjellje të mirë. Në
Nuk kanë të ndalur viktimat në rripin e Gazës, ka shkuar në 141 numri viktimave si pasojë sulmeve të fundit izraelite në Kanjonis. Sa ka ish forcat kanë zjerë fakte të reja dhe pikërisht sa i përket tentativës për eliminimin e liderit të lartë të Hamasit, fati të cilit pas sulmeve të së shtunës nuk është i qartë. Faktet e reja kanë dalë sa i përket tentativës së forcave izraelite për të eliminuar liderët të Hamasit Rafah Salameh dhe Mohammed Deif. Media amerikane New York Times raporton se sipas zyrtarëve të lartë të mbrojtjes izraelite, Tel Aviv kishte ruajtur vilën e liderit të Hamasit në rripin jugor të Gazës për javë të tëra, por e shtyu sulmin derisa lideri arriti në divizionin ushtarak të Deif. Ushtria izraelite dhe agjencia Branch me inteligjencës izraelite thanë se nga sulmi kishte mbetur i vdekur togeri Rafah Salameh. Për fati i Mohammed Deif, i cili është i dyti në komandën e Hamasit dhe i konsideruar si arkitekt i sulmit të 7 tetorit ndaj Izraelit, mbeti pa qartë. Ai u ka mbjetuar atentateve të tjera. Për banorët e Izraelit, tentativa për eliminimin e liderëve të Hamasit është një justifikim për të kryer bastisje dhe vrasje masive të civilve. Akuzat e Izraelit se po synon liderët palestinesë në këtë bastisje dhe masakrat brutale janë të rremë dhe të babaza. Kjo nuk është hera e parë që pushtuesi pretendon se kanë shënjë se liderët palestinesë dhe më pas del se kjo nuk është e vërtetë. E vërteta është se këto akuza janë një përpjekje për të mbuluar për masat e krimit dhe për masat e masakrës. Sa kaq numri i viktimave në Khan Yunis ka arritur në 141 persona. Faktet dhe shifrat janë konfirmuar nga Ministria e Shëndetësisë drejtuar nga Hamasi në Gaza. Rreth 400 persona janë lënduar sipas deklaratës së Ministrisë së Shëndetësisë. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se sulmi kishte nënshënjestër liderin e lartë të Hamasit Mohammed Deif, por nuk kishte asnjë siguri se ai ishte vrarë. Polonia nuk mund të mbështetet tek NATO për të realizuar planin e saj për rrëzimin e raketave ruse mbi territorin e Ukrainës me sistemet e saj të mbrojtjes aerore. Këtë fakt e ka bërë të ditur sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në një intervistë për mediat e Ukrainës. Sakaq Viktor Orban shfaqet përsëri në sken me një plan paqeje. Jens Stoltenberg është shprehur kundër planit të Polonisë për të përdorur sistemet e mbrojtjes aerore me qëllimin e rrëzimit të raketave ruse mbi territorin e Ukrainës. Reagimin e tij Stoltenberg e bëri për mediat ukrainase. NATO do të mbështesë Ukrainën dhe ne tani kemi rritur mbështetjen tonë, por politika e NATO-s është e pandryshuar. Ne nuk do të përfshihemi në këtë konflikt. Ne nuk do të bëhemi pjesë e konfliktit. Pra, ne mbështesim Ukrainën në shkatrimin e avionëve rus, por NATO nuk do të përfshihet drejt për drejt. Stoltenberg konfirmoi shëndrimin e tij se Ukraina ka të drejtë të sulmojë objektivat legjitime ushtarake në territorin e Rusisë, vendit agresor. Ai vuri në duke se vende të ndryshme kanë vendosur kufizime të ndryshme në përdorimin e armëve që i ofrojnë Ukrainës. Në të njëjtën kohë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s përshëndeti lejen e dhënë nga SBA për të përdorur raketa amerikane për të goditur territorin rus pranë kufirit me Ukrainën në rajonin e Harkivit. Sakaq, në horizont është shfaqur plani i kryeministrit të Hungarisë Viktor Orban për dhënien fund të luftës në Ukrainë. Këtë fakt e ka vërtetuar drejtori politik i Viktor Orban. Kryeministri informoi me shkrim liderët e Këshillit Evropian për negociatat, përvojat e fazës së parë të misionit paqëruajtës dhe propozimet hungareze. Nëse Evropa dëshiron paqen dhe dëshiron të luajë një rol vendimtar në zgjidhjen e luftës dhe përfundimin e gjakderdhjes, tani duhet të zhvillohet dhe të zbatojë një ndryshim drejtimi, tha Balas Orban, krau i djathtë i kryeministrit hungarez Viktor Orban për mediat e vendit. Gjermania po shqyrton me seriozitet të lartë kërcënimet e fundit ruse për shkatërim të kryeqyteteve europiane. Reagimet ruse kanë ardhur si pasojë e vendimit të NATO-s për të vendosur raketa me rreze të gjatë veprimin në Gjermani. Ndërkohë, qeveria federale gjermane ka refuzuar kërkesën për të dërguar F-16 në Ukrainë. Kërcënimet ruse për shkatërimin e kryeqyteteve europiane po merren me seriozitet nga Berlini.
Acarimi i fundit midis Rusis dhe Europos vjen pas vendimit të shteteve të bashkuara për të vendosur raketa me rezet të gjatë veprimi në Gjermani. Duke ju referuar deklaratave të Moskës javën e kaluar se vendet europiane do të rezikonin veten nëse pranonin vendosin e raketave amerikane me rezet të gjatë veprimi, zëdhënësi i qeverisë Gjermane tha se deklaratet të tila duhet të merren gjithmonë seriosisht. Unë nuk mendoj se ato përmbajnë ndonjë vlerë lajmi, sepse tashmë është një reagim ndaj faktit që qeveria ruse dhe ushtria ruse kanë shënjestruar kryeqytetin. Qytetet europiane, tha ai në një konferencë përshtyp në Berlin. Në lidhje me raportet me Ukrainën, qeveria federale gjermane ka bërë të ditur se ka refuzuar kërkesën e liderit të CDU-s, Friedrich Merz, për të dorëzuar avion luftarak F-16 në Ukrainë, si dhe vendet e tjera perëndimore. Nuk do të bëhet më mirë nëse të gjithë duan të bëjnë gjithçka, tha zëdhënësi i Ministrisë së Mbrojtjes Gjermane. Ndërkohë, sipas zëdhënësit të qeverisë gjermane, Berlini mbështet dërgesat e avionëve bombardues për Ukrainën, por refuzon bombarduesit F-16. Gjermania nga ana tjetër furnizon Ukrainën me materiale të mbrojtjes ajrore. Sa kaq, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky në një reagim përballë gazetarëve në Ukrainë i ka bërë thirrje perëndimit për 25 sisteme mbrojtëse Patriot. Zelensky zbuloi edhe faktin se do të organizojë një tjetër samit për paqen për Ukrainën. Në këtë samit do të jenë të ftuar edhe përfaqësues nga Rusia. Forcat ruse bëjnë të ditur se kanë marrë një tjetër fshat në zonën e Donetskut, duke sjell një përparim të Moskës në momentin kur Ukraina pret të pajiset me bombarduesit F-16, ndërkohë mediat ndërkombëtare flasin për një pamundësi për ushtrinë e Kievit që të largojë forcat ruse nga territoret e kushtuara, qoftë edhe me pajisjen e armëve të reja. Rusia pretendon se ka marrë një tjetër fshat në zonën e Donetskut, kështu ka bërë të ditur Ministria e Mbrojtjes së Rusisë me anë të një njoftimi në Telegram, i cili nëse konfirmohet do të ishte i fundit në një seri arritjesh që nga kapja e qytetit strategjik Avdiivka në muajin e shkurt. Si rezultat i veprimeve të suksesshme, grupi forcave lindore ka marrë kontrollin e lokalitetit Urozhajne në rajonin e Donetskut dhe po kryen operacione pastrimi dhe çmimimi, tha Ministria Ruse e Mbrojtjes në Telegram. Nga nësaj ushtria Ukrajinase tha se luftimet ishin ende në vazhdimësi për në atë zonë. Ndërko luftime janë zhvilluar në rajonin e Krimes, Rusia pretendon se ka rëzuar 22 dronë Ukrajinas në përëndim të vendit dhe në Krimej gjatë 24 orëve të fundit. Njoftimi është bërë ditur nga Ministria Mbrojtjes në Moskë. 15 raketa u rëzuan në rajonin kufitar rus të Bryansk, një në rajonin Lipetsk dhe 6 mbi Krime, gadishull Ukrainas janë aneksuar nga Rusia. Ukraina ka shtuar sulmet e saj në territorin rus këtë vit duke synuar të dy vendet energjetike që furnizojnë ushtrinë ruse si dhe qytetet dhe fshatrat përtej kufirit. Të dyja palët kanë përdorur gjerësisht dronët që nga fillimi i konfliktit në shkurt të vitit 2022. Por një tjetër shqetësim ka prekur forcat armatosura të Ukrainës. Në një investigim të Science, CNN thekson se armët e reja po bëjnë diferencën dhe Ukraina është shumë larg për të larguar forcat ruse nga territori i saj. Kievi tani po i mbështet shpresat e tij në dërgesat e avionëve luftarak F-16, të cilët duhet të fillojnë së shpejti. Pilotët e parë ukrainas ishin vendosur të përfundonin trajnimin e tyre në SBA këtë verë. Ushtarak të lartë theksojnë për CNN se Ukraina mund të përdorë F-16-at për t'i mohuar Rusisë kontrollin mbi qiej. Megjithatë, sipas tyre, armët e reja janë vetëm pjesë e enigmës. F-16-at do të ngrihen në qiellin Ukrainas brenda kësaj vere. Ky ishte zotimi që Volodymyr Zelensky mori javën e shkuar në samitin e NATO-s në Washington. Avionët e parë janë dërguar, por Zelensky kërkon më shumë. Qësesi, pilotët Ukrainas duhet të trajnohen më parë. Edhe pse avionët luftarak do të duhet sa më parë të jenë në punë së paku për të mbrojtur nga sulmet ruse që duket se nuk po kursejnë as qytetet e banuara përveç infrastrukturës kritike. Gati 2 vjet nga kërkesa fillestare e Volodymyr Zelenskit për aleatët e NATO-s për avion luftarak F-16, gjë që do të ndihmonte në kundër përgjigjen dhe forcave ruse, avionet e parë pritet të mbërrinë në Ukrainë brenda pak javëve. Por, kozgjatja e procesit, nga nisja e dërgesave të avionve amerikane deri tek trajnimi pilotëve ukrainas, që të mësojnë si të drejtojnë ato në luftë, e ka acaruar Kievin në pritjet të tyre prej muajsh.
Rusia ndërkohë ka patur kohë mjaftueshëm që të përgatisë mbrojtjen e saj kundër impaktit të F-16-ave, dhe Ukraina si është dashur të mbjetojë në teren, duke e duruar e përballuar edhe me smungesash çdo sulm toksor ajror të armikut me mjete të sofistikuara, disa prodhimi ri e të tjera prodhime sovjetike të modifikuara. Duhet të pranojmë faktet se të paktën bazat ajrore në Ukrainë janë të mirë mbrojtura, ndërsa objektet civile, pallate, godina, banimi jo, ndaj po sulmohen. Dhe Rusia, këto do përdor për avantazh. Por plani rus do zgjas edhe pak, ndoshta pak muaj, sepse ne kemi zhvilluar kapacitetet tona ajrore. Sa më shpejt i ngrejmë këto kapacitete, aq më shpejt do t'i zmbrapsim rusët dhe terrori i tyre do ndaloj. Koha e trajnimit për pilotët ukrainas për avionët F-16 ka dominuar diskutimet rreth dërgesave, por Zelenski ka shtuar edhe më tej kërkesat. Nuk mjaftohet me pak, por kërkon veç dërgesës së parë që pritet të mbërri brenda gushtit, edhe 70 avion të tjerë, ndoshta edhe më shumë. Kemi parë kundështi nga formacionet tona në teren, kryesisht në jug. Kemi parë Ukrainën që po detyron Rusin të rindërtojë nga e para sistemin e mbrojtjes ajrore. Ata po përgatiten për një kundërpërgjigje nga Ukraina. Shënjestrat ruse do të jenë të qarta kur avionët luftarak, pilotët dhe ekipet e mirëmbajtjes do të jenë gati. Kjo do ta detyrojë Ukrainën që të instalojë dhe mbrojtje raketore për të mbrojtur, edhe pse i mungojnë në sasi, sistemet e mbrojtjes ajrore por edhe municionet. Sipas Kuzan, Ukraina ka nevojë të jashtëzakonshme për së paku dy sisteme Patriot e dy bateri NASAMS në çdo bazë të saj për të qenë më e mbrojtur. Ushtria ukrainase ka punuar shumë për të reduktuar kërcënimet deri në mbërritjen e F-16-ave, duke sulmuar me çdo mjet mbrojtjen ajrore ruse, ndonse është ende e paqartë se sa mund të durojë pa armatime të reja në masë. Agjencia e Shërbimit Sekret Amerikan do të jetë pjesë e hetimeve të iniciuara nga Kongresi Amerikan pas sulmit të ndaj ish presidentit Donald Trump. Ky fakt është konfirmuar nga drejtoresha e Shërbimit Sekret të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Kimberly Chill në një deklaratë me shkrim për mediat. Kreuicias Amerikane tha se agjencia do të marrë pjesë plotësisht në një rishikim të pavarur të urdhëruar nga presidenti Joe Biden, dhe gjithashtu tha se agjencia do të punojë me Kongresin për çdo veprim mbikëqyrës. Çill, e cila u emërua nga Biden në vitin 2022, shprehu besimin në planin e sigurisë së agjencisë për konventën kombëtare republikane të kësaj jave në Milwaukee, pikërisht, dhe tha se ndryshimet janë bërë në detajet e sigurta se Trump që nga e shtuna. Dhe Shërbimi Sekret është i ngarkuar me përgjegjësinë e jashtëzakonshme për të mbrojtur liderët aktual dhe të mëparshëm të demokracisë sonë, tha pikërisht Chill. Është një përgjegjësi që unë e marr seriozisht dhe jam e përkushtuar për ta përmbushur atë mision, shkruhet në deklaratë. Atentati ndaj ish presidentit Donald Trump tronditi jo vetëm Amerikën, por mbar botën. Tentativa për vrasjen e një ish presidenti dhe kandidati për president nuk trondit vetëm Amerikën në këto kushte. Për më shumë detaje për këtë ngjarje do të kem lidhje të drejtë për drejtë gazetaren e Zërit të Amerikës Keida Kostrece. Ju përshëndes. Përshëndetje Eloneta. Fillimisht, në një gjë të përgjithshme, çfarë i tha Amerikës dhe botës atentatin ndaj Donald Trump? Ishte në fakt një rikonfirmim i polarizimit që ekziston në Shtetet e Bashkuara, dhe kjo u manifestua pikërisht me këtë veprim ekstrem të atij personi që ndërmori atentatin ndaj ish presidentit Donald Trump.
Sigurisht që është një ngjarje historike dhe duke pasur parasysh pikërisht këtë mesazh të acarimeve politike të polarizimeve, si presidenti aktual Joe Biden, si ashtu edhe ish presidenti Donald Trump po bëjnë së fundmi thirrje për bashkim dhe për shmangjen e dhunës politike në Shtetet e Bashkuara, duke thënë se nuk është kjo rruga e duhur për të shprehur mendimet apo paknajësit politike ndaj një kandidati për president. A mund të rikthehemi edhe një herë ngjarjes duke bërë së bashku një kronologji të së gjithës për të përcjellë për shikuesit edhe se çfarë ka ndodhur realisht? Po, të shtunën, Zoti Trump ishte në një tubim në Pensilvani dhe ndërkohë që ai ishte duke folur, dëgjohen të shtëna dhe një plumb e godet Zotin Trump në vesh përpara se agentët e shërbimit sekret të ndërkynin dhe ta mbronin atë. Personi që e ndërmori atentatin, 20 vjeçari nga Pensilvania, ishte diku mbi një godinë dhe ishte mjaft pranë ish presidentit Trump dhe për këtë arsye ka pasur pikpyetje që vazhdojnë lidhur me dështimin e masave të sigurisë që çuan në këtë atentat. Mbasi ndodhi sulmi, Zoti Trump u çua në spital për të parë nëse ishte mirë ose jo. Shëndeti i tij ishte i mirë, ai arriti të shkojë atë natë në New Jersey dhe sot po merr pjesë pikrisht në kuvendin që po hapet me republikanëve në Milwaukee. Orët që pasuan pikrisht atentatin nga ish presidentit Trump u shoqëruan me një dramë të jashtëzakonshme në skenën politike, por edhe me tronditjen e gjithë opinionit publik në Shtetet e Bashkuara për një ngjarje të tillë. Që në vitin 1981, kur u bë një atentat nga ish presidentit Ronald Reagan, nuk kishte ndodhur një ngjarje të tillë që është diçka shumë rrallë dhe që tani ka rrokur vëmendjen e Shteteve të Bashkuara, po edhe të gjithë botës ashtu siç e that juve. Unë dua të ndalem pak edhe tek ajo që ju e përmendët, tek mbrojtja e Donald Trump për patjetër edhe dyshimet lidhur me ta, por edhe akuzat që po i bëhen shërbimeve sekrete amerikane. Deri në çfarë pike kanë arritur këto dyshime në Shtetet e Bashkuara, duke pasur parasysh edhe hetimin që është ngritur? Unë nuk do të flisja në fakt për dyshime, se sa do të flisja për hendegje në mënyrën se si u realizua mbrojtja ish presidentit Donald Trump, dhe për këtë do të flasin autoritetet pikërisht pasi të bëhet një hetim të cilën e kanë kërkuar të dy krahët e politikës, ashtu edhe ligjvënësi dhe shërbimi sekret është prerur i gatshëm që të bashkëpunoj me këtë hetim, duke pasur parasysh se ishte një dështim në masat e sigurisë. Megjithëse hollësitë nuk janë bërë të qarta ende të gjitha, duket se kjo do të ketë një ndikim në mënyrën se si do të shihet më tej masat që merr kjo agjenci që ka në dorë pikërisht ruajtjen mbrojtjen e ish presidentëve. Duhet thënë që është një ngjarje që ka tronditur opinionin publik në të gjithë botën, a mund të ndalemi pak edhe në ato teoritë e konspiracionit që mund të ngatrojnë edhe opinionin publik në dezinformim, në keq informim, apo edhe në gjëra të pavërtetuara deri në këto momente, që edhe publiku shqiptar që ishte nga media e largë këto informacionet mos bjerë për atyra? Po në fakt nuk është asnjëri ide e mirë për të ndjekur teoritë e konspiracionit pasi natyrisht, por ngjarja është vetë aq e rëndë saqë më shumë të gjithë si politikanët e gjithë spektrit në Shtetet e Bashkuara, ashtu edhe mediat po përqendrohen pikërisht tek fakti se sa i rëndë ishte një incident i tillë dhe po përpiqen që të gjejnë motivacionin dhe të japin zgjidhje kësaj çështje që po hetohet në këto kushte kur jemi në një fushatë presidenciale. Por sigurisht që shqetësime ka që mund të acarohen edhe më tej, mund të acarohet edhe më tej tenori i fushatës presidenciale.
presidenciale dhe në fakt pikrisht një ngjarje e tillë i jep një formë tjetër fushatës, si për fushatën e republikanëve ashtu dhe demokratëve. Nga ana e republikanëve duket se qëndrimi sfidues që mbajti ish presidenti Donald Trump mbas kësaj ngjarjeje i ka mobilizuar përkrasit e tij. Por nga ana e demokratëve, presidenti Biden dhe fushata e tij atyre u është dashur që të fillojnë tërheqjen reklamat që ishin kundër zotit Trump dhe që disa republikan kanë thënë se në fakt e kanë nxitur nxehjen e gjakrave, si thuash, në Shtetet e Bashkuara. Kështu që nga do që ta shikosh, si nga republikanët dhe demokratët, është një ngjarje që do ketë ndikim tek të dyja palët. Patjetër, dim diçka deri në këtë moment rreth autorit apo edhe motivit që e ka shtyr për të bërë këtë veprim krejt ekstremist? Nuk dihet shumë në fakt, kanë dalë disa hollësi për atë si person, për 20 vjeçarin Crooks si person, po jo për motivacionin. Telefoni i tij është sekuestruar dhe autoritetet shpresojnë që të marrin vesh diçka për të. Ai në fakt ishte republikan i regjistruar, megjithatë kishte bërë një durim të vogël për një organizatë liberale. Ai është përshkruar nga njerëzit që e kanë njohur që kur ishte fëmijë i vogël se ishte një fëmijë i qetë i cili edhe ngacmohej nga fëmijët e tjerë në shkollë, por nuk kishte asnjë histori krimi ose nuk kishte mesazhe të tija të nxehta ose polarizuese nëpër platformat mediave sociale, nuk ishte në radarin e agjensive të rendit, ishte i punësuar dhe në fakt fëmijët e tij nuk dinin as diçka, as ndonjë gjë madhore as për familjen dhe prindrit e tij. Pra ishte në një farë mënyrë si mister, çështja se çfarë mund ta ketë nxitur atë që ta ketë ndërmarr këtë hap, pasi nuk ka lënë asgjë nga mbrapa që mund të shpjegoj motivacionin e tij, i cili deri tani nuk është bërë ditur. Ne kuptoj. Cilat kanë qenë edhe reagimet e politikanëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Kujtojmë që Biden bëri një deklaratë ku e dënoi sulmin, patjetër atentatin dhe mbretërie për bashkim të Amerikës, që e kemi dëgjuar në fakt shpesh herë gjatë kësaj fundjave fjalën bashkim të Amerikës. Po, është e vërtet, ashtu si edhe ish presidenti Trump, edhe zoti Biden, të dy kanë bërë thirrje amerikanëve për bashkim. Dhe pakti që bëhet thirrje nga të dy ata për të mos u drejtuar tek dhuna politike tregon se mund të jenë të nervozuar, mund të jenë të shqetësuar lidhur me ngritjen e gjakrave në fushatën presidenciale deri në 5 nëntor, kur mbahen zgjedhjet. Po sigurisht të dyja palët e politikës, si demokratët edhe republikanët, e dënuan fuqishëm atentatin ndaj ish presidentit Donald Trump, duke thënë se një gjë e tillë nuk ka vend në shoqërinë dhe në politikën amerikane. Pra, në këtë drejtim të gjithë zërat kanë qenë të bashkuar, por fakti ngelet që pavarësisht nga këto thirrje, ai sulm vetë është tregues i asaj që ka ndodhur më përpara dhe që ekziston në shoqërinë amerikane, që është pikërisht polarizimi i publikut amerikan në njërën anë të llogore, si thuaç, ose në anën tjetër, nga ana republikane dhe demokrate. Dhe politikanët po shpresojnë, si presidenti Biden ashtu dhe republikanët nga ana tjetër, që këto thirrje të dëgjohen dhe që një ngjarje e tillë të shërbej si kampanë alarmi që të kapërcehen ndasi të tilla. Por paralelisht me këto konsiderata, me këto thirrje për bashkim, me këto shqetësime, gjithashtu, siç e thash, kjo lloj ngjarjeje mund të sjellë ndryshime edhe në vetë fushatën presidenciale dhe ka një ndikim të padiskutueshëm në këtë fushatë. Mendoni që do i bëj tonet më të qeta dhe patjetër që do ketë më shumë thirrje të tilla për bashkim apo do harrohet si çudia më e madhe që zgjat 3 ditë dhe më pas do të vijojnë edhe një herë edhe sulmet e ndërsjellta midis dy kandidatëve, patjetër edhe të mbështetësve të tyre? Po, në fakt, shqetësimin që mund të kenë tani të dyja palët është se si do të përkthehet një ngjarje e tillë në mbështetje për njërën palë ose për tjetrën,
duke pasur parasysh se sondazhet thonë se sa pranë janë zoti Trump me zotin Biden. Sigurisht masat do forcohen për të ruajtur rendin, duke pasur parasysh se kuvendi republikanëve filloi sot dhe duke pasur parasysh që do të vi shumë shpejt edhe kuvendi i demokratëve, por natyrisht që shqetësimi ekziston që mund të ketë acarime të mëtejshme, por tashti për momentin, si që thash, zoti Biden dhe fushata e tij kanë tërhequr ato reklamat që ishin, si thua, më të ashpra kundër qëndrimeve të zotit Trump, ndërsa zoti Trump po e përqendron vëmendjen e tij tek pikrisht tek kuvendi republikanëve, ku ai shpalli sot në një intervistë me Fox News se do të jap sot edhe emrin e kandidatit për të tij për nën president, që në çdo rrethan ishte diçka e rëndësishme, por mbas kësaj ngjarje merr një rëndësi tjetër sepse do të dërgojë një mesazh që çfarë mesazhi do të ketë pikrisht fushata e tij me kandidatin që do të zgjidhi për nën president. Dhe nuk humbi as pak kohë Donald Trump për të rishfaqur në publik dhe ndoshta edhe për ta shfrytzuar në favorin e tij këtë moment që gjithë sytë e gjithë botës, gjithë vëmendja është ai, apo jo? Po, natyrisht edhe komentet kanë qenë që në fakt edhe fotografitë të pamja që dolën nga atentati do hynë në histori për shkak të efektit që ato kanë, pra që nga ana vizuale, nga flamuri pas ti, nga fakti që zoti Trump ju drejtua mbështetësve të ti, edhe nga vetë ajo që ndodhi. E qartë, unë të falenderoj për këtë panoramë që na përcollën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht për këtë ngjarje të rëndësishme që shpresojmë të mos ketë të përsëritur jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por askund. Faleminderit juve. Dhe kështu ne kemi mbërritur edhe në fund të kësaj hapësire informative. Për zhvillimet më të fundit na ndiqni në faqen tonë të internetit adcnn.com, gjithashtu edhe në rrjetet sociale nga Undoneta Prok. Mirupafshim. We'll be right back.